Të nderuar televizionistë, mbrëmë nisim emisionin debatin që në luan. Gara më e rëndësishme në zgjedhjet e 21 qershorit është për Bashkinë e Tiranës midis Erion Veliaj, Partisë Socialiste dhe Alim Kosovës, Partisë Demokratike. Unë kam ftuar sot zotin Erion Veliaj, kandidat i Partisë Socialiste për Bashkinë e Tiranës. Mbrëmë, miserdhët. Është gjithmonë kënaqësi, shumë faleminderit për ftesë. Zoti Veliaj, shumë intervista kemi bërë bashk, shumë biseda kemi bërë bashk. Si ndihesh tani që edhe 20 ditë ke, një fiksi 20 ditë? Pas gjithë intervistave, viteve që punojmë bashk, unë jam rritur tek ngjeli i ri, kështu që kaq ditë. Kjo është një kërkesë për vot? Ti s'ke ndryshuar ndër vite. Kjo është një kërkesë për vot? S'është kërkesë për vot, thjesht ishte një kompliment për të thënë që ti s'ke ndryshuar në energjinë që ke për të shkuar gjërave deri në fund, për të bërë pyetje të forta dhe për të bërë një gazetari të mirëfillt që investigon dhe që ballafaqon fakte. Kështu që faleminderit për këtë përkëdhelje në drejtimin e dur, thotë kolegun e Sturin, po zoti Veliaj, para se të prezantoj edhe kolegët e panelit, dua të bëj disa pyetje hapse. Në gjithë përgatitjen që bëra këto ditë, se parasysh se njihemi shumë mirë bashkë, po bëra një përgatitje, lexova të gjitha intervistat që ne kishim bërë bashkë, edhe të kolegëve të tjerë, po sidomos deklarata. Ka ngelur në mendje një deklaratë Namik Dokles në vitin 2011. Erion Velin e futëm në PS, po na ka thyer xhamat e selisneve të Partisë Socialiste. S'kam thyer kur xhamat e selisë së Partisë Socialiste. Pa ajo që kam bërë është që kam thyer një mentalitet ku merë e mirë qënë që politikan qofshin këta dhe socialist, si a i që drejton dhe në dherë në 2005, si dhe shenë në mënyrë të papërgjeshme, kur vendi kishte ditë zi, ata ishin në përbuzushe, dhe unë besoj që Shqipëria meriton të më mirë. Edhe pas kam pas drejtë, sepse Shqipëria meriton më mirë, dhe sot ka diramën kryeministë. Socialist dhe shumë të mirë se të shkishim në leadership në 2005. Unë kam përgatitur dhe një insert që do ta perifrazoj aty dhe do ta dëgjosh pak më vonë, por kur ke dhënë dorëheqje nga mjafti, do ishe shumë i lumtur një ditë që unë si politikan do vini dhe do bëni protestë këta të mjaftit poshtë dritares së zyrës time. Unë s'kam dëgjuar gjë, ky lajm vetëm qoftë më ka ikur, do ishte gabim i. Ishte, mjafti ishte një nga grupimet kryesore që drejtoi protestën për armët kimike. Dhe sigurisht jo direkt poshtë zyrës time, por në zyrën ku kishim mbledhjen e qeverisë, dhe në gjatkohë që ishim mbledhje e qeverisë. A, nga ty e pas ka pasur rama këta, gjithë jo, nuk po them, na e the. Nuk po them këtë, sepse realisht kur jam shkputur nga mjaft, jam shkputur dhe ajo e që ndita ime e fundit e kontaktit me organizatën. Ajo që po them është që më vjen mirë që gjenerata të tjera që kanë ardhur, që me cilët si kam njohur, sepse ka qenë gjenerata fill pas meje, po të tjerë mbas tyre, kanë mbruajtur një sens kritik dhe misionin e organizatës për të protestuar. Dhe besoj që bën mirë që protestuan, sepse qeveria vendosi drejt. Dhe përsëri për të kaluar... Kështu që ajo është plotësuar. Për të kaluar të pjesa tjetër. Në momentin në 2003-2004, kur dërgoj ato e-mailet në redaksi dhe më vinte edhe mua e-maili, ajde protestojmë, jemi në një grup të rinjsh, e tjerë tjerë pjesëmarës të mjaftit. Sot, e kishtë menduar atyre që kishtë një ide që unë duha të arri këtu ku jesët? Jo, asë njëherë. Dhe më thënë, gjithë më ka menduar atyre që ka menduar në atë moment. Në atë moment mendoja që ne kishim një sens apatie të tepruar. Pra, i toleronin politikës sjellje të cilët një vend normal nuk toleronin. Pra, një politikan duhet të shkojnë punë. Së mund të ri asë në kazino, asë në buzuk, asë në Hollandë. Një politikan duhet të ri punë së të kokës se paguhet nga taksa pagusi për të bërë këtë punë. Dhe besoj sot ende që ajo që bëmë me mjaftin ishte një antidot, një kundra hel, me atë paqe që ne kishim bërë me të keqen dhe paqe që kishim dhe një lloj apatie që kishim për çdo gjë që ndodhte s'na bënte në sy. Por nga ana tjetër mendoj që gjërat ndryshon kur je një lojtar. Nuk ndryshon kur je spektator. Ai tifoz i shansa doj, po kur i thon, hajde bëhet ti golin, si bëhet? Hajde bëhet ti këtë reform, se kollaj kur shan nga tribuna. Dhe besoj që sigurisht që ka nevojë për njerëz që janë spektator, spektator kritik me një sy se si loja mund të bëhet më mirë, por në fund ditës gol bëjnë ata që janë fushë dhe vendime marrin ata që janë parlament dhe reforma bëjnë ata që janë qeveri. Ndaj të besoj te politika jo si qëllim vetvete. U bëra dhe mbaroi filmi, po si mjet me cilën ti bën ndryshime në shoqëri dhe ndryshon jetë njerëzish. Dhe ajo që kam pëlqyer e thash sot edhe Blendi Klosit në ministri, që unë e kam konsideruar atë punë puna më e bukur e jetës time. Sepse ti aty kupton çfarë fuqi ka politika ku me vendimet që merr transformon jetë njerëzish. S'kishin pension social, tani e kanë 5000 veta. Kishin një tavan ke 240000 lekë, tani s'kan dhe mund të marrin pension më të lartë. Ishin për ndjekur që kishin marrë një kës, sot kanë marrë kësin e 5. Ishin të ri pazarnat, shkon sot kanë një arsim profesional. Dhe ti thua, për këtë është politika, më mjeti që realizon këto gjëra që
shoqërin e bëjnë pak më të mirë, edhe jetën e bëjnë pak më dinjitoze. Dakord, pjesa e ministrisë, sepse është edhe dikaster i qeverisë, do të thënë, nuk është vetëm ekskluzive puna jote, jo, por duke, nëse zgjidhesh kryetar bashkie, ke frikë se mos nuk bën gol? Jo, s'kam, sepse spari nuk i marrë seriozisht postet në sensin që i shof si ose që të fascinohem nga titujt. Ai është në thelb një drejtor i përgjithshëm i komunales qytetit. Pra, këtu është një vend pune. Komunales qytetit? Është një vend pune, një sekond. Po ky qytet ka shumë probleme. Përfundon dajtë? Patjetër. Jo, në fakt përfundon mas dajtë, përfundon biznesin. Përshin Shëngjergj. Po ajo që dua të them është që marr shumë seriozisht punën, po jo titullin. Dhe e shoh si një mundësi fantastike që gjithë këtë energji dhe ekipet tona t'i vënë funksion të problemeve të vogla, po që po i sjellin ndihmë të madhe qytetit. Se ka shumë njerëz që thon, po jam ata po flasin për vizionet ndaj vizionin e tramit, vizionin. Kurse un kam vizionin çik më thjeshta. Pursetat, kanalizimet, trotuaret, rrugët, ndriçimin, mbledhjen e plerave të mbeturinave, më shumë hapësira të gjelbërta. Un jam në këtë garë për këto probleme nduke të vogla, po që i shkaktojnë njerëzve një stres të madh. Ndërkohë që ka të tjerë që kanë vizione për gjëra shumë futuriste, po besoj që kjo është një fushat për gjërat e vogla që secili i bisedon këtë tavolinë e bukës. Këtë tavolinë e bukës nuk merr njerëj me tramin. Këtë tavolinë e bukës njerëzit thonë, ka ngroje shkolla ku do të çojmë çunën ose gocën. Ky kopshti është dinjitos në çerdhe, do rrin ti shërbejnë apo do shkojnë në për protesta, në për mitingje. Këto janë bisedat reale të njerëzve. Dalin nga shtëpia dhe gjejnë plerat më poshtë ascensorit, shkallët, fundi shkallëve. Shkojnë dhe u ka gërvish diku makinën se thotë e kisha zënë unë atë parking, pra banalitete, po që i shkaktojnë njerëzve një ulje të ndjeshme të cilësisë jetës. Dhe unë jam fut për këtë betejë. Ndërkohë që shoh që ka të tjerë që janë fut për betejat e tyre brenda djathtës apo ku diun, po besoj që në fund fare njerëzit do votojnë për atë platformë, për atë program që merret me detajet e vogla të jetës vet, që për të janë shumë të ndarë. Luspat janë trashur nga sulmet, sepse përpara disa vitesh ne kemi qenë bashkë kur lexoj në një fjalë, në një gjë dhe ajo e nxehura jote nuk më shitet nga mendja, po spari unë nxehem me padrejtësinë përgjithësi. Dhe kur thon njerëzit pse i merr gjërat personale, është sepse unë e marr punën time shumë personalisht. Në sensin që unë e ndjej këtë që bëj. Dhe kur njerëzit e cënojnë me kush e thotë me personale, po personale normal, personale ajo gjë. Po prandaj po them pra, se ka shumë njerëz që thonë. Jo, kush e thotë personale? Shumë gazetarë më pyesin, ore, mos i merr gjëra personale, futi imenet lehtë. Unë jam njëri serioz, i marr gjëra shumë seriozisht. Fraza më idiote kjo. Edhe një detyrë të vogël, edhe një detyrë të madhe, e marr shumë seriozisht njësoj, sepse besoj një njeri o është serioz në të gjithë gjërat që bën, o është karagjoz në gjërat që bën. Unë kam preferuar të jem serioz. Ndaj edhe shpifjet e gjërat e padrejta, mundohem t'i sqaroj, sepse them në këtë vend është bërë rutinë që shpif se diçka do mbetet dhe po nuk reagove me dinjitet për gjithë gjërat që thuan në mënyrë të padrejtë, mund të jetë një nga ato gjërat që mbeten. Fatkeqësisht këtë stil politike kemi prodhuar, hidh baltë, prit baltë, por unë kam dashur gjithmonë të bëj një përjashtim dhe them jo, unë s'besoj ke kjo lloj politike. Nëse ke një akuz, o të pres prokurori, ja dhe sqarimi në publik, po shkoj deri në fund. Dhe më rezulton që asnjëherë kundërshtarët e mi nuk i shkojnë gjërave deri në fund, se si janë pa bazë. Por thash, edhe sot jam po aq i ndjeshëm dhe i marr gjërat seriozisht. Një gazetar, një televizioni tjetër që është në territorin afër Ora Newsit edhe Channel One-it, më tha sot, më ka thënë, tha drejtori i lajmeve, tha që të ngacmoj ata, po patjetër. Tha për një vilë që ti ke, thash, po patjetër, tash ma trego ku e kam, se edhe unë do doja të kisha e vilë, por nuk e kam. Po ma tregove ku është, ashtu, edhe sigurisht ngriu. Po tha ti më mirë kupton. Ne kuptoj thash, që të kam çuar me këtë mision. Po përgjigjja ime kjo është. Ma tregoni ose shkoni prokurori dhe denonconi si bëri ky ministër këtë vilë. Po nëse nuk e kam, atëherë sigurisht duhet të kërkoni ndjesë dhe të largoni nga një sens që dikush porosit goditje me snajper dhe ti je snajperisti me pagesë që shkon të bësh killer. Dhe besoj që për sa kohë ruaj këtë sens alerti ndaj një padrejtësi ose një shpifje, është edhe një garanci që do të rregoj kujdes në të gjithë punën time, edhe në bashki, si një njerëz që nuk lë gjërat e vogla të zënë ditën, duke harruar që këtu ka një problematikë që meriton seriozitet të çdo gjë e vogël. Okej, okay, prezantojmë panelin, so, u mërzitët, Katone Sturi, u mbrëmëm së erdhët, Darina Tanushi, u mbrëmëm së erdhët, dhe Gjek Zefi, i përjeshëm tashmë, u mbrëmëm së erdhët. Një analizë e shkurtër, unë e kam praktik për gjithë kandidatët, është kandidati i 13, i 14 më falë, që unë i kam ftuar në studio, që nga momenti që janë shpallur kandidaturat. Një analizë e shkurtër për atë që ka bërë Ajo Velia deri më sot, në perceptimin tuaj.
Atëherë do zgjatem më shumë, domethënë sepse të shkurtër se nëse mbaron. Prandaj po them, këtu janë çështje domethënë që fillojnë që nga mjafti, domethënë kur jo, jo, për fushatën tani, për fushatën tani është gjë. Unë në aspektin e kam shprehur në një opinion domethënë që kam shkruar që realist sepse kjo është krye betejë e fushatës elektorale. Betejë Stalingradi ky. Stalingradi ky është. Nuk është çështë Stalingradi, por kjo është betejë kryesore që ballafaqon të gjitha kampet dhe është normale domethënë që marrit edhe vëmendje më të madhe. Por në faktin që është shkruar domethënë që qeverisa Rama realisht i duhet një kal betejë për këtë gjë dhe në perceptimin tim ka qenë gjithmonë që duhet të jetë patjetër një nga ministrat, një nga ministrat përkatës. Dhe me rastin konkret në një farë mënyre domethënë pas kam gjykuar drejt për faktin, domethënë që tregon dhe seriozitetin dhe përgjithshmërinë, domethënë që i kushton vet majorancë i kushton. Ne gjithë dinim që Erion Velje do ishte. Mos bëjmë tani sikur ne thoshim do jetë Blendi Krishti. Është tjetër gjë tani, unë nuk dua të bëj parashikusin, pavarësisht se mund të imagjinoja këtë gjë. Megjithatë pati një gardh dhe është e shëndetshme. Pati gardh ku ishte? Pati një gardh paktën në emrat e ndryshëm të cilat u përfolën. Dhe kjo është nëse ka pasur gardh na e thuaj Platon se unë s'di që ka pasur gardh. Qen disa propozime. Qen propozime të cilat janë testuar, brenda bazës Partisë Socialiste dhe normali do të thonë është vendimarrja që është marrë, pastaj është testimet brenda bazës ti, nëse i kupton ti mirë, mos kuptoj gjë do. Nuk e di, atë le ta shpjegoj vetë zoti Velia nëse ka pasur, por gjithashtu unë duhet të shpreh këtë që desha të them. Në aspektin e parë, domethënë si ministër, reforma që janë bërë, qoftë me pensionet, që është shumë e rëndësishme, që po qoftë dhe me shkollën profesionale, që pati një ndikim direkt dhe një fush betejë direkt të plot të ministrit lidhur me dalje nga suaza normale e shkollimit formal në klapa, domthonë për të qenë direkt arsimi si një fushë e cila ndikonte direkt në fatin e të rinjve, por njëkohësisht edhe për fatin e shoqërisë, domethënë për sa i përket shtresave të ndryshme që të ishin jo vetëm kualifikuar, por edhe të përgjigjeshin tregut. Kjo ishte një gjetje shumë e mirë dhe besoj se këtë duke se po e shpreh edhe me faktin duke zgjedhur pikërisht këtë strategjinë e zgjedhjes gjërave të vogla. Kjo gjëra të vogla që duken pikërisht të vogla në enumeracion, por që përbën vetvete, janë pikërisht. Sepse nën Tereza bën gjëra të vogla me dashuri të madhe, jo gjëra të mëdha. Por është pikërisht jeta e përditshme. Edhe njerëzit janë lodhur faktikisht. Do bëhet kjo, do bëhet ajo, duan pikërisht gjërat konkrete. Edhe në fundit, qofse kanë pak rënësi për shembull për gjërat ndryshme, janë pikërisht për këto gjërat e vogla, shpeshherë, të cilat janë bërë dhe mullar dhe që e vështirësojnë dhe jetën qytetare. Nuk është vetëm e njerëzve, po qytetare, sepse ne kemi harruar, domethënë, në shumë aspekte të tjera se si duhet ta bëjmë qytetarin qytetar në vetvete. Aq më tepër në kryeqytet. Dhe si e shikon Velia përballë Halim Kosovës? Unë e shikoj si një garg pothuajse të mbyllur, pati domethënë që është një fitore shumë e sigurt e zotit Velie, në rastin konkret, pati një fillim të mirë të zotit Kosova, lidhur me prezentimin e tij, sepse faktikisht u duk pak ndryshe nga panorama e përgjithshme çfarë kishte paraqitur Partia Demokratike, kishte një gjuhë komplet ndryshe. Mirë po, nëse mund të themi këtë avantazh të parë zotit të Kosova për sa i përket fjalorit të tij përballë elektoratit, besoj se nuk mund të vazhdoj më gjatë për faktin sepse nuk po duket se po jep një alternativë, nuk po jep gjëra konkrete të cilat janë të besueshme, jo thjesht besueshme, por edhe të prekshme për qytetarin. Domethënë, në një farë mënyrë është duke thënë vetëm faktin, domethënë që ai ka qenë i zotin punën e tij dhe patjetër ka qenë i zoti, ka qenë i ndershëm, por normali do të jetë. Por janë gjërat konkrete të cilat janë të prekshme për qytetarët, ky është një çështje e cila besoj se nuk ose do të ketë vijushmëri, sepse fushata është e gjatë, domethënë nga fillimi deri tani. 20 ditë janë, ëh? Është e gjatë, edhe 20 ditë janë shumë në prezantimin e ndryshëm. Pastaj mos harrojmë dhe faktin tjetër që nuk është vetëm qyteti, janë dhe zonat urbane dhe të tjera. Kjo është ndarje territoriale e cila do të ka specifikat e veta dhe që ka dhe ajo një peshë
shumë të veçantë në votat e përgjithshme që do të ngjiten. Okej. Darina, akoma më shkurt sa platforma. Çfarë ka bërë Erion Veliaj? Ktu po fokusohesh atë. Si duket, Erion Veliaj në shumë fat rresht. Erion Veliaj erdhi në PS në një kohë që ishte, po të themi në thonjza, e ndaluar hyrja të rinjve, ishte krijuar një ideologji, domethënë partiake, ku nuk kishte më të rinjve, sidomos erdhi nga mjafti. Ditët të ruajat, ditët të thyë mentalitetin ashtu siç e tha vet, ka ditët të ruaj protagonizmin duke i kushtuar rëndësi paraqitjes së tij politike, do të thosha unë, nuk e kap në aspektin fizik, por në aspektin politik ai ka ditur të kap dhe detajet më të vogla. Mua më ka bërë përshtypje shumë në këtë fushat, një nga takimet e zotit Veliaj, kur ai kishte marrë një blok në dorë dhe shënonte çdo problem që ngrihej aty në diskutim. Nuk është se unë po e them këtë për t'i shtuar ndonjë merit zotit Veliaj, por mua më pëlqen personalisht një kandidat që i shënon dhe ditë mbaj një ditar për ato që kërkojnë njerëzit. Edhe këto t'i kujtohen në rastin kur ai do të marrë karrigen e kryetar të Bashkisë Tiranës. Nuk e di se sa zoti Veliaj do t'i mbaj këto premtime apo do t'i kujtoj këto shënime që ju keni marrë, por një njëri energjik që gjithë e thonë. Më pëlqeu dhe ai videoklipi ku shprehen këngëtar artist për ju. Sigurisht, unë do ta shihja edhe me sy kritik atë që tha këngëtare e njohur Elajda Dani, që gati-gati më duket e sikur e imagjinoj Tiranën në këtë videoklip. Nuk e di, domethënë unë gati-gati e imagjinoj Tiranën, por a do të jetë ky imazh që ju krijoni i vërtet kur ju të jeni në kryet Bashkisë Tiranës? Për këtë nuk e di, do të shohim nëse ju do të fitoni. Unë them që çdo njeri duhet gjykuar nga frytet e punës vet. Edhe pati shumë njerëz që kur me kryeministrin biseduam për Ministrinë e Mirëqenies Sociale, atëherë një si Ministri e Punës, çështjeve të barabarta, barazisë gjinore, çështjeve sociale, barazisë gjinore, gjithë njerëzit menduan që morëm ministri më problematike dhe aja vlen të gjithë kjo angazhim për një ministri që s'kishte asnjë vlerë. Dhe insistuam duke përdorur disa argumente. Sipas ministrisë gjithmonë ka qenë 30% e buxhetit të shtetit. Se është gjithë fondi pensioneve, gjithë fondi ndihmës ekonomike pagesa aftësisë kufizuar, gjithë fondi pagesa të papunësisë. Kështu që nëse ne bëjmë një krahasim edhe me kundërshtarin, se kush ka menaxhuar më shumë le të themi çështje publike, përgjithësia jon ka qenë paktën 500 herë më e madhe në termat buxhetit. Tani ministri i Brendshëm nuk keni qenë zoti Veliaj. Jo, flas në termat menaxhimit të financave publike. Ato i menaxhon qeveria, ëh? Janë buxhetit qeverisë. Po, ka të bëj shumë sepse në fakt problemi pensioneve është shumë i rëndësishëm. Sepse ka të bëj me jo thjesht me moshën e tretë, por janë pikërisht janë çështje ndjeshme për shoqërinë. Edhe fakti tjetër domethënë që janë bërë marrëveshje me vende të tjera për ndojen e këtyre domethënë janë menaxhimi dhe të rinë në mendje si një ministri që nuk ekziston. Dakord, thjesht jam duke thënë që kur menaxhon një ministri që ka 30% buxhetit të shtetit dhe 500 fishin e buxhetit që ka një maternitet, jam duke thënë që mënyra se si shkon ajo ministri ka një impakt në të gjithë ekonominë e vendit, sepse kur 30% e buxhetit të shtetit. Institutë krahasosh me maternitet. Duke se përmendet e kishit si kontekst për aftësitë menaxheriale dhe çfarë përmasash kemi menaxhuar. Mbas se zoti Veliaj e njerëzit kanë përmendur dhe buxhetin e ministrisë së shëndetësisë. Jam duke thënë që për një ministri e cila renditej e fundit për nga rëndësia dhe impakti publik. Kjo është vërtet. Jam duke thënë që patëm vizionin dhe energjinë që si ekip ta transformonim një ministri prezente, sepse është prezente një ditë. Janë 1 milion njerëz që çdo muaj marrin një pagesë nga ajo ministri. O janë 600.000 pensionistë, o 150.000 veta me aftësi të kufizuar, o 88.000 veta me ndihmë ekonomike, shumëzim për 3-4 veta në familje, o 20.000 për ndjekur dhe pasardhës, që gjithashtu kanë më kostet. Afërsisht 1 milion. O 20.000 veta që janë studentë të shkollave profesionale nxënës, o gjithë kursantët e kurseve të qendrave formimi profesional, o 140.000 veta që marrin pagesë papunësie dhe janë aktiv në procesin e zyrave të punës, kështu që shkon ndoshta edhe më shumë se 1 milion. Po them që në një situatë ku u sfiduam që të merrnim një karakatim dhe ta kthenim këtë në një mjet që ndihmon jetën e kaq shumë qytetarëve, besoj që është një argument për të thënë po trashëgojmë gjithashtu një bashki, s'po them karakatim, po e kam të vështirë të mendoj një gjë që është bërë në këto 4 vjet. Dhe shoh që ka shumë qytetarë që thonë
ore të pak të një gjë, të thoshim vuri një kapak puseta dhe ta bënte. Dhe në këtë sens tem e kemi provuar që dim të marim një gjë të shkatruar dhe ta ringrem në një gjë që ka potencialin ndryshoj jetë njerëzish. Dhe sfida ishte një ministri që shërben dhe 1 milion qytetarëve dhe sot kemi një bashki që për koincidencë ka 1 milion banor dhe që kërkon shërbime edhe kërkon punë. Gjegji, si një gazetar i vjetër, po edhe si pjesë e politikës, në këto 25 vjet ke qenë shumë aktiv. Tani, si duket Erjon Velije? E gazon gushtin e Erjonit. Unë jam në atyrë që nuk bëj konformizëm ta dhe më duket vetja shumë konformist sonte. Unë nuk të kam ftuar kot. Jo, e problemi është se me çka e tha deri tani, unë doja që të gjeja diçka që ta sulmoja një çik, po me çka tha deri tani e uli atë. Mos ai tregoj çka ke dashur të bësh. Jo, jo. E uli nevoja që ka ky qytet është shumë imediat dhe shumë i prekshëm me dorë. Dhe po të shohësh është e vërtetë ajo blez, ne s'duhet të kemi frikë ta themi se jo vetëm që nuk mund ta gjejmë një gjë të mirë që ka bërë, po këtu qyteti është katruar për 4 vite. Dhe këtë s'duhet kemi as kështu frikë, as jo frikë, po as një far elegancë ku e themi. Qyteti është katruar, qyteti është ju ti mjafton të shkosh deri në Tufin, mjafton të shkosh deri në Sharr, po marr dy varrezat e qytetit që janë edhe pjesa. Jo, absolutisht s'ka qenë. Kush është prish? Janë bërë gropa të mërshme në përruqës, nuk kanë atë. Jo, ato gropa nuk kanë nevojë. Të mbetemi të fokusohemi te kjo gjë, te Erjon Velije. Si po performon dhe si e shikoni garë? Dhe ndaj thash këto paraprakisht i thash këto. Unë nëse duhet t'u kujtohet e keni edhe aty në un para një viti e kemi thonë, bile un kam përmendur dy emra. Pasi un nuk e shoh thjesht kryetari, un tani nuk shoh kryetarin e partisë, kryetarin e bashkisë. Shoh edhe kryetarin e partisë. Un shoh edhe kryeministrin. Se unë wow, politikisht kave pa kamerën mirë, se duke thënë një gjë shumë të rëndësishme. A ka mundësi ta përsërisësh? Unë kam 25 vite që lexoj politik, di vetë the. Ti je duke parë kryetarin e Partisë Socialiste të Ardhshme dhe ti je duke parë kryeministrin e Ardhshëm? Kryeministrin, unë nuk se jam duke e parë, por unë kështu e parashikoj, domethënë. Kryetari i bashkisë çdo tani dalë ta mbaroj këtë garën tani, o gjeje, ta mbaroj këtë se duhet 20 ditë, ta mbaroj. Desha të them që para një viti kam thonë që dy nga ministrat që ishin më aktiv, kush dhe njerëzit më punëtor dhe më unë e kam përmendur këtu në emision, janë të parin kam përmendur që të jem i sinqert ministrin e Brendshëm dhe zotin Velije. Dhe i shoj kam thënë si alter ego të kryetarit të Partisë Socialiste. Tani në vërtetë do na i bësh ti. Unë vërtetë do bëj disa. A po na bëj vërtetë tani se ja problemi është që dhëndër është ky, u martua. Dëgjoj, se politika është edhe me gjunë e kryeministit. Politika është edhe matematikë. Me gjunë e kryeministit. Politika nuk është thjesht. Zoti Velije është i martuar. Politika nuk është thjesht retorik, është edhe matematik. Unë kam lexuar edhe ato shifrat, numrat, fshatrat që janë bashkuar, gjitha. Dhe ato duket që zotëria është kryetar i bashkisë. Problemi është tani që unë do të kërkoja që pas një viti të na thirrje prapë që ta bënim të bisedë me zotrin. Dhe më thënë, në idejnë që... Unë i gjithë theme si gu që Erjon Velije është ato që dhe dhe vjenë dhe mas i viti, mas gjashtë muaj, nuk ndryshon si disa ministra, si disa zyrtarë që shpresoj, nuk kam, janë më të zënë nga kryeministri. Unë nuk kam patur marrëdhënie shumë personale, po unë shpresoj që tjetë dhe mu më vjenë mirë që të gjoj fjallë të tila, sidomos për kandidati. Ani i vrejti gjej, se... O, vrejti kam sa të duash, vrejti kam sa të duash. Kam një vrejti për qështje... Spari do të filloj me një vrejti politike. A mendoni, zoti Velije, që partia Levizja Socialiste për Integrim pofiton shumë teren në këtë fushat, pra e kam fjallën, pofiton teren në këshiltarët, se luftën për e bënd për këshiltarë. Dhe po them që unë personalisht kam patur një rast para dy ditësh, që më ka nalur një person në rrugë, i LSI-s, ishte një djalë shumë i ri, dhe normal që s'kishte se si të njifte. Ato unë i çuditëm, ato janë si mason, ato janë çu, janë të çuditshëm. Dhe më tha me këtë fjalë, më tha mua, ne nuk na intereson, tha. Bile më tha dhe gjaxh. Nuk më na intereson, tha. Pas ke marr fund gjë. Po pra, nuk na intereson shumë, tha, për këtë voton, tha. Ne duam votën për LSI. Dhe unë e çudita, fillova duke e menduar këtë gjë. Dhe kam bërë ca rrugë këto ditë dhe kam parë që ka një ekspansion, ka një, domethënë një arrogancë në paraqitjen e LSI-s në këto zgjedhje. Domethënë, e kam dëgjuar edhe këtu. Tani ka ekspansion apo arrogancë? Edhe arrogancë. Se arrogancë kërkosh votën me arrogancë?
jo të kërkosh vota. Tani, ku e pe arrogancën të i riu? Të gjitha autostradat janë... Oke, oke, po cila është pyetja edhe njërë? Pra, kjo është një pyetje, duhet, unë nuk e kam dëgjuar, ka qenë shumë fair fushata Zoti Velia. Nuk kam dëgjuar njërë duke thonë votoni Partinë Socialiste. Se ju duhet, do të duhen ato këshilltarë. Do të duhen, se politika është e tillë, më falë që po ta them shumë, politika është e tillë që nesër nuk i dihet se si lëvizin gjërat. Dhe në qoftë se nuk do kesh këshilli, është krejt normale që pastaj do të vështirësohen gjërat siç janë vështirësuar Zoti Rama, në qoftë besoj e mandi mend ju në mandatin e tij të fundit. Dhe kjo mendoj unë që për Partinë Socialiste kjo është është gjëja kryesore që duhet. Okej, do të vëlej. Nuk besoj që kam dot opinion për çdo episod, se njerëzit kanë episode nga vendyshme, por shumica e episodeve që unë dëgjoj, edhe ku unë marr pjesë, si me Zotin Meta dhe me eksponentët kryesorë të LSI-s, ka qenë një situatë, një bashkëpunimi të pa precedent. Edhe duke qenë se kaloi një pjesë madhe të kohës në teren, aty ku janë aktivistët jo vetëm të LSI-s, të PDU-s, të FRD-s, sigurisht që ditë para, për shkak unë jam edhe i ndjeshëm ndaj rezervës që njerëzit kanë, që sondazhet na tregonin që kishme ende hapësirë për të kapur votat e kandidatit, votat e koalicionit. Pse? Se kur ne themi votat e koalicionit, ne bëjmë fakt një mbledhje aritmetike të votave që ka pas e cila parti. Ndërkohë që këtu ka më shumë se aritmetik, ka një lloj kimie mes koalicionit, që njerëz që s'kanë votuar kur për një kandidat Partisë Socialiste, sidomos ata që vijnë nga partitë djatha, po qoftë edhe partitë tjera të spektrit më që kanë pasur gjithmonë liderin e tyre, me këtë lloj ndarje të re ku kandidatët tani janë të përbashkët, pavarësisht se në Tiranë propozohet nga PS-ja dhe në Gjirokastër edhe në Lezhë nga LSI-ja, merr kohë ngjizja kimike e një koalicioni. Pra, në sensin pranimi i tjetrit si yti, dhe pse deri dje ka qenë me fanel të një partie të caktuar, kurse tani është e gjithë koalicionit. Dhe unë gjithmonë kam gjykuar që këtij procesi duhet dhënë kohë. Dhe ne teksa shikojmë në çdo sondazh që vjen, gjithmonë më shumë po i afrohemi saturimit plot të votave të kandidatit barazuar me votat e koalicionit. Ndoshta do ketë disa njerëz nga partitë djatha që kurrë nuk do votojnë për një kandidat majt, sepse themi historikisht kemi këtë traditë. Që askush nuk është naiv të pretendojë një aritmetik të plot. Po besoj që sfida ime është deri në fund kësaj gare, 20 ditë të ardhme, të ngjitë sa më shumë këtë koalicion. Kam qenë prezent në shumicën e aktiviteteve që kanë bërë partitë ndryshme, janë 40 parti, kemi premtuar që kryetari i bashkisë do të jetë jo vetëm i gjithë koalicionit si kandidat, po pastaj i të majve dhe djathve në bashki. Dhe besoj që në punën time si ministër, në fakt kam parë më shumë hajër grupe tipikisht djatha që nga partitë e tyre, siç ka qenë të Përndjekurit apo histori të tjera, s'kishin parë në një rezultat konkret. Dhe besoj që kemi provuar që o i shërbim gjithve, ose këtë historinë cat në nësat njerëkës, ne nuk e aplikojmë. Ndaj dhe besoj që fillimisht kjo sfide është për koalicionin, për që koalicioni të ndjejë që është kandidatit gjithve, pa marë tifozëri dhe pa përdorë imazhin e kandidatit vetëm për të promovuar një parti. Sigurisht që për parti që janë më të vogla se Partia Socialiste, edhe gara shumë e fortë, me pak vota më shumë ose më pak lëviz një antar i Këshillit Bashkiak, Partia Socialiste është përgjese jo vetëm që është lokomotive e këtij treni me 40 vagon, po është sigurisht edhe përgjese që të ketë një lloj bonsense dhe mirëkuptimi. Nëse parti që duan të maksimizojnë votat e Këshillit Bashkiak ju tolerohet, le themi, një sens pasioni për të siguruar që për X numër votash kapin kandidatin e radhës, për një parti që është një parti e madhe, nuk mund t'ja lejoj vetes që të thotë spys për aleatët, sepse ne do maksimizojmë votën tonë. Po të garantoj që ndoshta me tjera teknika, të gjithë aktivistët e Partisë Socialiste janë po aqin teren. Unë besoj që në tipikisht në zgjedhjen Shqipëri votojnë 50% e votuzve. Dhe besoj që të gjithë partitë kanë qartë që këtu mjafton të punosh më shumë për ata që nuk dalin votime, për ata që përtojnë ditën e diel, për të maksimizuar votat, se sa të fillojmë iku nga kjo parti, erdi nga kjo parti, sepse i bie që në 20 ditë harxhon 20 betejë të vogla për 20 njerëz, ndërkohë që këtu ke një pafundsi njerëzish që potencialisht mund të aktivizoheshin në një fushatë dinjitoze, edhe mund të ishin pjesë e secilës prej partive. Po në këtë sens, kjo është një arë për të korrur,
dhe gjitha partit janë në garë për të korur sa më shumë mbështetje. Këta terminologjinë e ndarjes së re territoriale, arë për të korur, e pas këtë mësuar mirë për këto vizitat për fshatra. Jam shumë i ndjeshëm, kam qenë në të gjitha komunat, tani po bëjmë fak raundin e dytë vizitës në komuna. Ashtu si e tha dhe kolegja, ne kemi pasur një round parë, ku kemi dëgjuar, dhe më shumë ka qenë një mbajtje shënimesh e problematikës. Pastaj nuk e kemi pas vetëm monopol të organizatorëve të fushatës, kemi botuar dhe në internet, kemi një faqe unpertiranën.com, ku dhe njerëz që nuk ishin në dëgjesa, ose tani që janë në prezantimet e programit, u rezulton që një problematik në lagjën e tyre nuk është adresuar, kanë mundësi ta raportojnë dhe ta pasurojnë vetë. Dhe në një farë mënyrë kemi të shmonopolizuar fushatën. Pra një fushatë që drejtohet nga partia dhe le të themi nga këta gurut këshilltarët, një fushatë ku çdo njeri ndihet që është pjesë e fushatës, se thotë e raportova këtë dhe dëgjova sot që foli për rrugën e lagjës time, për shkollën ku çoj fëmijët, për plerat që nuk mlidhen ke cepi pallatit tim. Dhe them që kjo lloj fushate është edhe më demokratike sepse njerëzit marrin pjesë duke kontribuar në vetë parë. Edhe them që edhe nesër dhe vlerësimi dhe kontratën e kemi pak më të më sot, shoh që kundërshtarët tan e kanë shumë të vështirë të shpjegojnë premtuan tramin apo premtuan vizionin për tramin. Dhe unë them që sa të bëjmë të lëra fjalë, është më mirë thua njerëzve, kjo është kontrata me gjëra praktike për të cilat do vlerësohen. Nuk do ju premtoj prallla me mbret, sepse besoj që njerëzit kanë dëgjuar mjaftueshëm, po për gjëra konkrete që janë të matshme dhe të prekshme, e zeza mbi të bardh, them që është mënyrë më serioze për ta trajtuar me respekt elektoratin mbi një kontratë. Unë e kam thënë, e kam përdorur këtë metaforë edhe më parë. Bashkia e Tiranës është hapi vend punë, unë po aplikoj për këtë vend punë. Punëdhënësi është publiku shqiptar, dhe publiku shqiptar duhet të shikojë punën që kanë bërë secili, aftësitë që ka secili dhe energjinë, por dhe një kontratë që thua merresh në punë për këto 10 gjëra. Po nuk i bëre, harroje rinovimin e kontratës. Okej, okay, publicitet për të kthyer pjesën tjetër të emisionit. Faleminderit. Në fakt ne jemi diskutuar në pjesën parë për atë që ka qenë dikur si histori personale në politikë e Erion Velia, po të ndjekim një insert lidhur me atë që po bën Erion Velia në fushat për zgjidhjen e 21 qershorit. Ta ndjekim dhe kthehemi sërish në studio. Si dikur të mjafti, nga Roland Qafoku. Kanë rrjedhur shumë ujra nga pranvera e vitit 2004, kur një djalosh 25 vjeçar dërgonte e-maile në redaksitë e gazetave dhe kërkonte t'i bashkoheshe në protestën ndaj qeverisë. I veshur me jelek me rombe dhe me një shpur dje me vajzash trendi e të diplomuar në universitetet në Europë dhe Shuba, djaloshi me emrin Erion Veliaj, bëri atë që as partit dhe as shoqëria civile nuk e kishte bërë më parë. Me pullumbën e dorës të hapur dhe me sloganin mjaft, çunakët e tronditën thellë qeverinë nano, teksa aksionet e tyre ishin të një forme spektakli duke bërë jo pak adhurues. Letra higjienike në Telekomin e asaj kohe, vajza me fustane nuse që ironizonin bashkëshorten e kryeministrit, vezë të thyera në kokat e politikanëve. Por bashkë me këto shfaqje, mjaftisë të treguan se në Shqipëri jo vetëm partit din të bëjnë opozicion, dhe në një formë apo në një tjetër, ata dje me vajza ishin dallëndyshet e një Shqipërie tjetër që nuk ishte parë më parë. Por historia e bukur e mjaft dobësonte një kthesë të fortë në 2007-ën, kur spektakulari Erion Veliaj dhe të rinj që e ndiqnin dhanë dorëheqjen dhe u futën në politikë. Ishte si një derë pasme themelimi i partisë së çuditshme G99, por më shumë se kaq, edhe sot mbahet mend ajo që Erion Veliaj tha për mjaftin kur bëri dorëzimet. Unë do të isha i lumtur që një ditë këta dje me vajza që po u dorëzoi detyrën, të bëni një protest poshtë shtëpisime, nëse unë do të kem bërë gabime si politikan. Mjafti sot nuk ka famën e kollë se Erion Velis, jo vetëm për faktin se nuk e kanë bërë një protest poshtë shtëpisë së ish liderit, por se ajo lëvizje u identifikua dhe ishte simbolike me emrin e Erion Veliajt. Erion Veliaj politikan, kjo tani nuk ka as rëndësi, por më tepër një protestë e tillë vetëm dëme do t'i bënte. G99 u mbyll siç u themelua dhe Erion Veliaj kuptoi se në politikë ose futesh me të dyja këmbët, ose më mirë mos u fut fare. Duke u bërë pjesë e Partisë Socialiste, Erioni në Rishtar nuk e pritën me buqeta me lule. Një nga senatorët, Paneli Majko, madje tha se Erioni i duhet të bëj stazhe të mëdha për të rritur, dhe duket se stazhet erdhën. Për një vit e gjysmë si ministër i Mishënies Sociale, Erion Velia e kaloi provën e parë të madhe dhe më reale në jetën e tij politike. Ndërkohë, duke bërë një garë për Bashkinë e Tiranës, ai në një farë mënyrë po bën garë edhe me veten, duke u testuar se ku janë kuotat e tij. Çfarë ka mundësi të arri dhe më e rëndësishme fare, kjo do të përcaktojë edhe të ardhmen e tij në politikë. Që tani, parashikuesit ekstrem kanë hedhur në treg pyetjen: a do jetë Erion Veliaj pasardhës si Edi Ramës?
Nëse fiton garën për bashkinë e Tiranës, Velia i hedh poshtë zërat se pa bekimin e Edi Ramës, ai nuk mund të bënte asgjë vetë në politikë dhe në xhirin e Partisë Socialiste. Dhe nëse fiton, pyetja e parashikuesve është më së drejtë. Por nëse humbet? Natyrisht humbet më shumë se një garë, humbet pothuajse karrierën dhe të ardhmen e tij politike. Atë të ardhme që ndoshta e ideoja të pranverë të vitit 2004 që nisi fitoret me lëvizjen rinore, një betejë që ai ka shumë dëshirë për të fituar. Si dikur, tek mjafti. Faleminderit, sa herë që ke një moment rëndësishëm në karrierën tënde politike, unë kam bërë një koment, po që se të kujtohet erdhën dallën dyshët për mjaftin, eri on, Veliaj, kur themeluat G99-ën, dhe më pas kur u futët në Partinë Socialiste, dhe tani që kandidoni si kryetar, për kryetar bashkia. Për që u shumë inserti, se ndonjëherë nga ky turavrapi i ditës, së të bie shpesh kohë të kthesh kokën mbrapa, apo të shofsh një arkiv, apo të qofte të shofsh si e dukur 10 vite më përpara. Se janë dhe këto elementet njerëzore, thua, o, sa vite pas kanë kaluar. Me gjitha të falenderoj shumë, ishte pikante, edhe provokuese, po them që ishin të vërteta. Unë besoj që në jetën e njeriu, dhe vetëm në politikanët e kaluar shqiptar, kemi parë këtë që njerëzit vetëm fitojnë. Se në jetën reale, njerëzit nuk vetëm fitojnë. Njerëzit humbasin, rrëzohen, plagosen, lëndohen, shkputen, bëjmë pauza. Kështu që them që nuk ka qenë një histori kushtet disë çfarë kjo ime, një histori normale e çdo shqiptari që rrëzohet, ngrihet, dhe besoj që kjo është jeta jonë, në fakt, dhe duhet ta pranojmë kështu siç është, pa idealizuar as profesorin e politikanit apo njeriu të media. Unë besoj që e ardhmja është njerëzve që luftojnë. Dhe për mua gjithmonë ka pas rëndësi të jem në një betejë dhe jo detyrimisht të fitoj çdo betejë. Okej. Vim tani me këmbët shumë në tokë. Disa pika të rëndësishme të programit tuaj, ato që njerëzit, ata që po na ndjekin, i kuptojnë më mirë. Ne kemi shpallur që ky mandat, po sidomos ditët e para, 100 e 300 ditë e para, do të jetë një situatë emergjente për Tiranën. Kemi një emergjencë pastrimi. Qyteti ka 6 kompani, marrin miliona euro, ka 560 veta staf që merren vetëm me pastrimin. Ata kanë kontratë. Kuptova, po unë besoj që në qofë se një kompani celular nuk na jep shërbimin, ne nuk themi, a me që kam kontrat, do rri 4 vjetë me këta. Me thënë drejtën, për kompani celular, mos e thuaj të bëjërë se... Jo, e ndrojmë pra. Kemi pasur probleme. Po, dhe ndrojmë dhe shkëm ke një që... Jo, ne kemi pasur probleme se më përpara në qofë se të kujtojës, kemi pasur një apo dy, sigurisht, pasur bën 3-4. Dhe gjë e parë që duhet ndodhë që duhet këtë konkurencë. Në shumë gjëra në Tiranë nuk ka konkurencë. Së dyti, besoj që duhet fillojmë disa nga shërbimet bazike që njerëzit i kanë nevojë. Ne kemi sot situatën e ujësjellës kanalizimi në Tiranë. 1800 veta staf. Ka më shumë punonjës ujësjellës kanalizimit se sa gjithë policia e qarkut Tiranë. Ka më shumë punonjës ujësjellës kanalizimit se gjithë ushtria e vendosur në Tiranë dhe rrethina. Ka më shumë ujësjellës kanalizimit se gjithë administrata qendrore e ministrive në Tiranë, kur e mendon. Pra nëse një ministri ka mesatarisht 80 deri në 100 vet, atëherë, si ka mundësi që ne kemi më shumë veta në ujësjellës kanalizimi dhe gjysma Tiranës pa ujë? Ka dalë iPad-i i fundit, në termat teknologjisë flas, dhe Tirana s'ka ujë. A kupton çfarë botësh përplasen në qytetin tonë? Ndaj të them që janë këto gjërat e vogla që janë situata emergjencës. Pastaj besoj që janë disa projekte që ndikojnë për te emergjencës në cilësinë e jetës qytet. Dhe këtu vim prapë në probleme që duken të vogla, po janë të një kategorie tjetër, që nuk bën dot brenda 100 ditëve, por që duhet bërë brenda një mandati. Ne kemi sot njësi. Ja kjo njësi ku jemi këtu sot. Ja njësia numër 3, 80.000 banor. 80.000 banor janë më shumë se Fieri dhe Lushnja, qytet flas. Janë më shumë se Korça, qytet. Pra ne kemi sot në lagjet e Tiranës, njësi të Tiranës, më shumë banor se si qytetet mesatare të Shqipërisë. Por qyteti i dytë më i madh në Shqipëri pas Tiranës është njësia 5. Nëse do ishte një qytet në vetë. Ndërkohë që kanë të njëjtat shërbime, të njëjtat shkolla, të njëjtat çerret, të njëjtat kopshte siç kishin vitin 91-92. Popullsia arritur 10 fish, po shërbimet as 2 fish nuk janë arritur. Po s'është fajm i Luzim Bashës, a? Patjetër që është, pse s'është? Po para Luzim Bashës. Se tham do bëjmë fushat pozitive, jo fushat naive. Po ja t'japim rastin konkret. Nëse në fushatën e Tiranës, Tirana realizonte 100% jo vetëm të ardhurat dhe shpenzimet dhe investimet, dhe ankohej që qeveria qendrore si jepte. Ne kemi rastin konkret, me që përmendës si tem, flasim me fakte të verifikueshme.
Buxheti aktual i Bashkisë Tirana, si grant nga qeveria për shkollat Kopshë dhe Çerdhet, sepse bashkia është përgjegjëse për ndërtimet e infrastrukturës dhe menaxhimin, është 16 milionë euro, me të cilat mund bëshin 1 milion euro, të cilat të paktën 16 shkolla Kopshë dhe Çerdhet. Realizimi i buxhetit të vit 1.6%. Dhe që ka i problem, me këtë ritëm, Lulëzim Bashkë si duan 66 vjet për të bërë punën e një viti. Kështu që sigurisht që pushteti vendor ka që të shkojë me të, të bëjë me sa rrin të ekspandojë dhe i linde drejta të ankohet vetëm pasi ka konsumuar dhe shteruar buxhetin e qeverisë. Unë besoj që bashkia duhet bëjë çikun shumë se kaq. Sipari duhet të realizojë të ardhurat e veta. Momentalisht të ardhurat e Bashkisë Tiranës realizohen 30%. Unë e kuptoj që rivali tim, doktor Njohur, ja japin tezat e gatshme dhe duhet i lexoj. Po një njeri me mend thotë, nëse mblet 30% të ardhurat dhe propozimi ynë është që ti ulësh me 30% të ardhurat, praktikisht ta çosh bashkin me 20%. Kjo bashkia është e falimentuar kështu siç është. Propozimit për ta falimentuar dhe më, dhe nuk ka njerëj në Shqipëri, në Tiranë që ankohet për taksën e tarifën e pastrimit 4500 lekë. E vetmja ankesë që ekziston është pse paguajnë dhe se paguajnë të gjithë. Pra, njerëzit më shumë i vret pabarazia sesa çmimi simbolik i pastrimit. Njerëzit i vret fakti që 1 në 3 paguajnë dhe 2 në 3 nuk paguajnë. Edhe gjë ishte me çështjen e energjisë. Pra, njerëzit i vret padrejtësia, se besoj që shumica dërmuese e publikut e do shtetin, do të ketë shtet, do të ketë pastrim, do të ketë rent, do të ketë pensionë më të larta. Pra shumica e njerëzve besojnë tek bërja e shtetit dhe janë gati të kontribuojnë, por ama thotë të kontribuojnë gjithë. Ndërkohë që ne nuk kemi asnjë mesazh për këta që s'kontribuojnë, po i themi këtyre që kontribuojnë, do ulet e 30%. Dhe njëri serioz thotë më fal, po pse më gënjen? Se ti kshu dhe je i falimentuar, si do e mbash këtë me pa tarifa, pa asnjë pagesë? Ndaj të besoj që hapi tjetër duhet të jetë infrastruktura që e bën jetën më të rëndësishme, më dinjitoze. Ne kemi projekt për 10 shkolla në Tiranë, për 8 kopshte të integruara me Çerdhet, sepse në praktika botërore që i njëjti institucion e fillon nga Çerdhet dhe vazhdon dhe kopshten e parashkollore aty, dhe pastaj edhe 6 Çerdhet. Ku do i gjeni këto vende? Fjala vjen në një njësi kur çdo rrugë, çdo institucion ka hapësira. Si do të gjeni? Ka hapësira. Ne kemi bërë një e kuptoj që për një njerëz vetë nuk ja del dot që të ketë gjithë fotografimin e Tiranës. Kemi pasur një ekip prej 80 arkitektësh që vetëm kanë gjetur pafund hapësirë, kryesisht të zëna në mënyrë. Mund të thuash një që ne pak a shumë e njohim si ambient? Që sepse ne dimë që të gjitha vendet janë zëna, s'ka vend për shkollë filanë. Po patjetër. Hapësirat e gjithë ne nuk e dimë sa ku do gjeni. Ishim tani për shkakun. Un jam ka shumë gjëra po. Ti marr me radhë. Un besoj t'rregova që edhe pa qenë ekspert pensionesh bëra reformën pensionore. Për detyrë një politikani nuk është të kuptoj çdo lloj profesioni. Pra për të kuptuar që në Tiranë duhet ndërtuar në disa fshatra ura dhe rrugë, nuk ka nevojë me që një inxhinier rrugësh dhe urash. Ajo që ti them është që ekipi ka identifikuar, nëse futen edhe në këtë moment të unë për Tiranë.com, kemi edhe shtresën e hapësirave të identifikuara ku mund ndërtohet, ku mund të ketë shpronësime, ku ne mund marrim qiranë me shpronësime mund ka lloj, domethënë ideja është tu s'ka pas vullnet. Se këtu fondet janë dhe pastaj sigurisht që ka rregulla për çdo gjë. Dhe di të them që për shembull ishim momentalisht te kodra priftit. Te kodra priftit kishte disa hektar të një ish fabrike të vjetër, e cila e falimentuar aseti bashkisë. Aty ku jeni ju, ato traktorët janë një aseti bashkisë, i cili është komplet i pashfrytzuar, rritur ferrat edhe bërë një gjiriz lloj-lloj kafshë. Po themi për shkolla brenda në fakt shumica e nevojave vjen në zonat informale që s'kan totalisht janë totalisht në shkollë. Kemi një mungesë totale, kështu që pavarësisht se ka nevojë edhe në qendër të Tiranës. Absolutisht. Kjo ishte një pyetje që më konsumua. Janë vetëm 2 çerdhe. Më falëmbaroj, janë vetëm 2 çerdhe dhe kërkesat janë shumë më shumë. Absolutisht. Sepse ai sa ka. Absolutisht, po kemi ajo që po them është që me sa duket kur ka vullnet gjendet gjithmonë një hapësirë kundërtohet pallat. Tani i gjithë ky vullnet le të përkthehet në dëshirën e bashkisë për gjet hapësirë, ku sigurisht kundrejt pagesës një private për ndërtuar një çerdhe në kopsht. Prandaj them gjithsa zelli i atyre. Zelli i atyre që gjen gjithmonë troje për të ndërtuar pallate, duhet zvendësohet nga zelli i bashkisë që gjen po njëtë hapësira për të ndërtuar kopshte dhe shkolla dhe sigurisht do duhet të ketë një bashkëpunim partnerite publik-privat. Mund të funksionojë kjo? Ne kemi propozuar dhe për banesa sociale, dhe edhe një takim që kemi pas me njerëz që merren me sipërmarrje ndërtimi dhe kemi thënë ju sa paguani rrysh fetësh në bashki? Na paguani thotë 200-300 euro kunatet ose lulja, çfarë nci ka? Se kush ka bërë? Ama e njëjta akuzë ka qenë tonë zotit Rama. Ti shkojnë akuzave deri në fund, ajo që unë do bëj. Kjo tani, ajo që tani do të blesh ta çojë deri në fund, se do thoja mos më ndërprisni idenë pastaj thua. Nuk mund ta linim pa. Jo, ta lëm deri në fund. Nëse të prekën një pikë dhe
për ke pagur u shfet dhe prandaj e prekur, atëherë duhet shkosh ta denoncosh. Por ajo që ditë të themësh kjo. Ajo që ditë. Po, nëse s'ke sepse unë kam mjetin tim për ta denoncuar. Por ajo që jam duke thënë është kjo. Në momentin që këta paguajnë një haraç në formë korrupsioni, ju kemi thënë po më paguani ditën shumë, duke e dhënë si hapësirë për banesa sociale. Pra, në 8 kate, një kat jepja dhe ta ket aset bashkia për banesa sociale dhe fiton 4 apartamente. Pra ti njësojnë mendjen tënde e keq. Pra ne duhet të gjejmë disa mënyra ku leja ndërtimit në të ardhmen, se momentalisht kemi një moratorium që duhet respektuar. Spari ne do inkurajojmë ndërtimin jashtë vijës aktuale të verë. Tirana ka sot 25 fishin e territorit, nuk ka nevojë pse të gjithë duhet ndërtojnë mund bllok të Kalisë Skënderbeut. Kjo s'ka sens dhe kjo do ndaloj. Por ajo që jam duke thënë është që në të ardhmen leje duhet bëhen shumë të shtrenjta. Dhe nëse këtë ky çmim paguajë në formë korrupsioni te bashkia aktuale, bashkinë e ardhmen në të njëjtën vlerë, po ta japin si aset, o për shtresa nevojë, o për institucione publike siç janë çerdhe dhe kopshtet. Që në dy katet e para të pallateve mund të ishin një mënyrë se si ti thua, po do leje me këtë kusht. Besoj që do kreativitet. Dhe ajo që i mungon bashkisë Tiranës aktuale është që është një vend ku paguhet rishfet, ku kryetari i bashkisë nuk shkon punë dhe ku ka një sistem të jashtëzakonshëm arrogancë. Nga kryetari i bashkisë që parkon trotuar, ke drejtori policisë bashkiake që rrek gratë apo rrek këdo që si del skedina siç duhet. Mund këtë se kuptoj, në çdo qytet normal ose në çdo vend normal, në çdo fushë normale, mund të rrai në një punonjës i juaj dikë dhe nuk keni ju fajtorët? Jo, nuk janë fajtor, po janë fajtor nëse punonjësi është aty dhe i ditë më shumë pasi ka ndodhur ajo, për këtë janë fajtor. Pra, un kam ecur në ministri sepse për çdo abuzues skaloni 24 orë dhe personi ishte on prokurori o flagging nga ministria. Sa ke flagur? Por, po dikum shumë se 100. Patjetër. 100 i keni larguar nga ministria? Disa njerëz që kanë bërë abuzime ke pensione, disa njerëz që më thoshin njerëz ore për një gjë të vogël ndihmës ekonomike, pse bësh hasha me njerëzit. Ajo mund të jetë një gjë e vogël. Po ai 50.000 lekë ndihmës ekonomike i është hequr një vejushi që ka 3 fëmijë për tritur. Mund të jetë e vogël për atë që e vodhi. Po jo e vogël për dikë që duhet të shihet 3 fëmijë. Kështu që në këtë sens, thash, o i merr njeriu, o i merr gjithë gjërat seriozisht. Kolega bëri një ndërhyrje me shumë vend. Ju thatë përmendët që ose japin rrushfet kryetarit bashkisë ose kunatit. Po dieta jetonin në Tiranë, kjo dihet nga të gjithë. Tani t'lutem, domethënë, është e njëjta siç akuzonin Edi Ramën dikur. Tani, me që ju përmendët Darin dhe i thatë që shkoni në prokuri, ju këtë keni çon prokuria, do ta çoni apo është një akuzë politike? Pra, ja ta shpjegoj si do ndodhi. Spari do të bëjë një audit bashkisë Tiranës edhe të 24 njësive vendore që trashëgojmë në bashkinë e Tiranës. Trashëgojmë 11 mini bashki dhe 14 komuna. Në komuna situata është akoma më të mërë. Mjafton të shikoni që ka ndodhur Farkës dhe që ka ndodhur Kasharit, dhe se shumë njerëz i atribojnë bashkisë kaluar, s'kan pikë lidhje me atë, janë gjitha në territore që janë nga këto komuna. Mjafton të shikoni që ka ndodhur në komuna për të kuptuar që këtu ka nevojë për një audit dhe siç bëra në ministri, ku një pjesë e ish zyrtarëve janë sot prapa hekurave dhe janë duke larë detyrimin e tyre përpara drejtësisë për gjitha pozicionet që janë bërë atë ministri, ashtu do të bëjë në bashki. Kështu që kam ndërmend që jo vetëm personin që përmenda të policisë bashkiake, një njerëz dhunshëm, se unë e kuptoj që në qytete ka konkurrencë, por ky është i vetmi qytet që i bën konkurrencë ligjeve të fizikës. Ky është i vetmi qytet ku lumi del lart edhe ai ka bie poshtë. Në një qytet normal janë njerëzit e sjellshëm dhe të kulturuar që janë. Dakord për incidentet fizike, por flas për ajo që ti të them. Këto rryshfetin si në ministri. Si e vërtetoni ju këtë? Si në ministri. O të garantoj që ka plot mënyrë për të vërtetuar dhe ka plot njerëz që afrohen me informacion. Do të bëj një audit, duket kur është paguar rryshfet. Vet bashkia? Spari ka mekanizëm për auditin e brendshëm dhe sigurisht që do të ftojë edhe kompanitë kryesore të auditit për të bërë një bashkisë në bashki audit dhe në të gjitha komunat që po trashëgojmë. Është shumë e rëndësishme që të jepet fund kësaj kulture që këtu ndodh, kjo është gjitha për fushatë dhe pastaj mbas fushatës vazhdojmë normalisht. Vura një standard ministri nuk kam ndërmend ta shkel në bashki. Po, Gjegje? Zoti Veliaj, këtu nuk besoj. Do na provoj koha. Besoj pse se ju keni patur mundësi, un jam dakord me ato që thoni ju dhe jo me ato që thot kolega ime që mos thoni kështu etj etj. Këtu gjithë Tirana e di se kunati merr para, gjithë Tirana e di. Në çdo tavolinë thuhet, por nuk i besoj se ju keni patur 2 vjet kohë për t'i quar ata në dyert e prokurorisë dhe un nuk shoh asnjë nga ato, të cilët deri dje s'kanë lënë gjopa bën këtë vend. Dhe tani bëjnë edhe moralistin. Ish kryetari, ish kryeministri vendit tani delet bën moralistin për gjëra shumë të vogla. Thotë kush e mori këtë tender, kush se mori këtë tender dhe mbron akoma ato klientët e vet. Domethënë një person i cili s'ka lënë gjë pa vjedhur këtë vend,
vazhdon të jetë atje dhe vazhdon flet me të njëjtën potencial, mediat të gjithë atje i ke. Unë të garantoj që nëse ju do kërkoni një konferencë shtypi, më pak do vinë ju se do shkojnë tek ai. Që ai për mua s'ka vlerë më, ka përfunduar. Për mua s'ka pas vlerë asnjëherë, por nesër. Dhe prandaj nuk ju besoj, se keni 2 vjet dhe absolutisht asnjë nga ata, të cilët duhet të ishin duke filluar që nga ministrat, kryeministri, keni një vit me ministrin e mbrojtjes dhe asgjë nuk është bërë. Që aty ka shkelje të dhatashme. Keni me të ministria brëndshme, di çfarë është bërë të ministria brëndshme. Pyesni kolegun tuaj çfarë është bërë. Dhe asnjë nuk ka shkuar më parë. Dhe pse duhet besoj? Ta them pse duhet besosh. Spari unë shpresoj, do të vit jap dorën, do të nëse kjo do ndodhë. Unë e kuptoj. Kjo jo se un kam në inat me ata, po un dua që në këtë vend, un dua që nesër mos kemi frikë edhe nga ju që do t'i bëni njëta gjë e sot. Kjo është gjithë ide. Gjergj, ajo që dua të të garantoj është kjo. Unë e provova në ministri. Ku nuk hezitova të shoj përpara përgjegjësisë, se thash, disa janë kërkim, disa janë duke bërë vitet e burgut. Dhe nuk kam toleruar asgjë më të vogël, as rrushfetin e korrupsionit për të çuar pensionin në një fshat të humbur të Vlorës. Pra kur kam pas një provë që një zyrtar ka bërë çoftë korrupsionin më të vogël, nuk ka qenë pjesë. Ditë të them që edhe në ministri bëra një audit përpara se të merra përsipër përgjegjësitë, për të kuptuar çfarë mora përsipër dhe kush i shkatroi, kush i bëri që të zhdukeshin financat në fushat në 2013-ës. Dhe për 6 muaj nuk shpërndaj ndihma ekonomike dhe pagesa aftësisë kufizuar. Ditë të them gjithashtu që nuk është qeveria që e vendimet. Ne kemi pasur një seri, edhe kolegët që ju përmendët, edhe kolegja Kodheli, dhe kolegu Tahiri, një seri denoncimesh dhe dosjet sa unë e ty në këmbë. Unë votën e kam dhënë që ta çoni deri në fund. E kuptoj. Dhe kjo është arsyeja pse me atë votë po bëjmë reformën drejtësi, që mos kemi ata gjyqtarë të korruptuar, të cilët pak a shumë të gjithë kanë nxjerrë pa lagur nga kjo histori. Të garantoj që jemi edhe ne po aq të ndjeshëm, edhe shumë të mërzitur nga kjo histori me gjykatat. Megjithatë ajo që ti them është që duam të reformojmë gjyqësorin dhe ti ishte për ne do i kishim dhënë këto vendime, po si japim dot ne këto vendime? Çfarë ka bashkia me gjyqësorin? Si do ta reformoni? Sigurisht, jo, ajo që po flas për qeverinë. Pra, i kemi bërë denoncime për gjithë ta ministra, edhe për ish-ministrin e mbrojtjes, edhe të rendit, dhe na rezulton që është një mur gome që sado e godet, muri gjyqësorit të kthen pas. Ajo që provuam edhe në rastin konkret bashkisë, e kam qenë protagonist në atë gjyq, edhe e kam përmendur në debat, edhe me emër dhe me mbiemër, edhe më vjen mirë që kolegja e shkëlqyer e Inukut, sot quhet IKMT-ja, i shkoi deri në fund edhe në apel dhe fitoi në apel bllokimin e punimeve tek Diga. Ku djali i kryeministrit dhe i ish kryeministrit, bashkë me ish kryeministrin, janë ke njëti, jo vetëm janë ke ajo leje, që e dinë gjithë, po kanë zyrën ke njëti palat që ka ndërtuar po ky njeri, dhe shpinë ke njëti shpi ku e ka ndërtuar ky njeri. Dhe s'ka njeri në Tiranë që nuk e di si është dhënë ajo leje. Ajo që jam duke thënë është që i shkuam deri në fund, edhe tani që jemi në fushat. Dhe unë besoj që me të njëtin zell do të shkojmë në fund çdo padrejtësi që është bërë, dhe sigurisht që duhet këtë një çiko presion publik ndaj gjykatës. Mos po them që ne duhet të deformojmë vullnetin e gjykatës. Po ajo që po them është se gjykatësi duhet të kuptojnë që jetojnë në një vend ku është votuar dhe për drejtësi. Dhe ndaj dhe reforma e drejtësisë që kolegu Fatmir Xhafa me tjerë po drejtojnë, besoj që shumë e rëndësishme që ne të kemi një sens kontrolli ndaj drejtësisë, të rrofë që të votojë 1 milion njerëz, dhe s'ke që bën një gjyqtari i cili e kthen në tender. Dhe duke qenë se qeveria nuk paguan, për një biznes që ka marrë një lejë ndërtimi paguan, fiton ai që ka paguar dhe jo qeveria. Dhe po të shikosh rekordi i qeverisë është thuajse 100-0 në shumicën e gjyqeve. Nuk jam këtu të filloj një betejë që s'është betejë ime sepse po shkojmë bashki, po flas pse gjyqësori është i rëndësishëm, do jetë i rëndësishëm kur të shkojmë të anullojmë këtë leje. Okay. Se këto leja janë dhënë me firmën e kryetarit të bashkisë që do shkojnë gjitha për anullim. Zoti Lesuri? Zoti Velia, po fokusohem pak ke qyteti. Ke qyteti si hapësirë e cila është e gjithëve ne. Dhe në rastin konkret, deri tani kemi parë shpeshherë që gjithçka është përqendruar ke qendra e qytetit. Jo do bëhet trami, jo do bëhet kjo, jo do bëhet një shtesë bulevardi apo atje. Që shpeshherë ka qenë më tepër e profilizuar edhe në bazë të plan bizneseve, se sa plan në urbanizimit të qytetit. Këtë të jemi të qartë. Sa bukur e thekë, plan biznes. Po, eksakt, shumë. Që... Ajo është e vërtetë. Kjo ajo që thejmë unë, sepse më duket se normali që Tirana është mbushur me të ardhur, janë bërë dhe ndërtimet ndryshme, ku me le, ku pa le, ku me palate, ku këshu. Po më duke si kur realisht po jetojmë me dy lloj Tiranës dhe madje edhe me dy rangje qytetarës.
Dhe përthem, ne shikojmë pak atë pjesë në qëndrës, ku aty vërvitemi, shpesher edhe kur vinë, gjithë përqëndrojnë aty qovë dhe atat periferisë, por ne nuk i njofim shumë problemet e tyre. Sepse realisht kur vete pikërisht në këto pikat e ndryshme jashtë në periferi Tiranës, shikojnë që problemet janë një zakonisht shumë ta. Kështu që unë desha di, dhe më thënë, në sensin për ta integruar si qytet, cilat e janë planet tuaja. Sepse kjo është një lloj ngjizje cila ende nuk është bërë. Tirana është zmadhuar, edhe është ngjeshur aty në qendër, por edhe është zmadhuar, por nuk është integruar e gjitha. Kemi dy lloj Tiranës, kemi dy lloj qytetarësh madje. Dhe për mua kjo është problematike, domethënë për një qytet. Qendra dhe periferia. Ke shumë drejt. Në fakt janë dy procese integrimi që duhet ndodhin. Qendra dhe periferia e Tiranës kësaj që kemi sot, po dhe qendra e periferia e Tiranës që kemi nesër, që është edhe integrimi i Shëngjergjit, i Ndroqit, i Kasharit, i Krabës, i Bërgjitës dhe i Baldushkut me Tiranën që kemi sot. Spari mundohem që dhe në fushat të jem shumë prezent në sidomos në zonat informale. Vetëm sot ishim edhe tek Bregulumi, tek njësia 11, tek Kodra Priftit, njësia 3 dhe te Depo Ujë tek njësia 1. Për kuptuar pak më shumë këto realitete. Dhe ajo që dëgjon është që ata që jetojnë ke Depo Ujë janë pa ujë. Edhe për ironi jetojnë ke vendi ku merr ujë gjithë Tirana. Ata që janë te Bregulumit janë pa kanalizime. Pra gjithë Tirana çon kanalizime te Bregulumit, po kanalizimet në atë lagjet njësisë 11, pra nga poshtë Institutit Bujqësor, Matan Kodër Kamzës, ajo që njëhet si Shinat, gjithë Tirana shkarkon kanalizimet tek Bregulumit në lum, ndërkohë që Bregulumit s'ka vetë kanalizime. Dhe ndodhin çuditëra të kësaj natyre. Nuk ka ndriçim aty ku janë shtëpitë poshtë nën stacionin elektrik. Dhe ndriçimi rrugë mungon. Ndërkohë që janë gjëra shumë të thjeshta dhe elementare. Kështu që spari besoj që fillimisht fillon duke e transferuar një pjesë të fushatës në këtë zonë për të kuptuar të realitet. Dhe disa nga këto gjërat që përmenda, investimi në ujë dhe në infrastrukturë, janë ato që e bëjnë një qytet një polis. Pra një hapësirë ku jetohet me tjerë, një lloj agora, ku ti thua ajo që po bisedonin dhe në pushim, do t'i zhvendosim avllit sepse rruga zjerohet dhe trotuari kthehet për të gjithë. Dhe qytet kjo të bën, pra prania në qytet. Dallim nga fshati ku secili ka gardin e vet, në qytet ti secili jep diçka nga vetja për një të mirë më të përbashkët. Dhe më rezulton që mentaliteti është gati. Dhe shumë prej këtyre njerëzve, të cilët me shumë vështirësi dhe me shumë vuajtje kanë pasur një 20 vjeçar mbijetesë në Tiranë, sot janë të përgatitur të cilën si qytetar, pra të çdojnë diçka nga hapësira e tyre për një bashkëtesë më të madhe publike. Ne duam të bëjmë disa koncepte për herë të parë. Spari, duam të fusim një koncept që quhet fondi i lagjeve, fondi i komuniteteve, ku praktikisht ashtu siç ndahen në përgjithësi investimet për frymë banorësh në lagje të caktuara, ne duam që t'i japim mundësinë komunitetit të investojë qoftë edhe 10% të projektit. Po duam t'i themi duke investuar 10% edhe dorëruash që mos vandalizohet se ke vendet i lektë tua. Dhe duam që të krijojmë ashtu siç është fjalë vend fondi rajoneve, ku bashkitë ndryshme konkurrojnë për të marrë paratë qeverisë qendrore, duam që lagjet e komunitetit ndryshme të konkurojnë me ide dhe projekte, edhe me pak fare bashkëfinancim, sa për të siguruar që je pjesë e kësaj gjëje dhe do ta ruash në investimet lagjës. Në disa herë këto mund të jenë një lulishte, në disa herë mund të jetë tash një usilë kanalizim, në disa herë mund të jetë një park ose një kalçetë e vogël për të rinjtë lagjës, por duam që një pjesë të bardhës, edhe të vendimarrjes, edhe të bashkëfinancimit të jetë te komunitetet. Besoj që këto gjëra sillin integrim. Sigurisht që duam përfundojmë disa procese që i kanë kthyer këto zona në geto. Si që janë proceset e unazave të Tiranës, që të sigurojnë një akses shpejt. Në momentin që Bregu Lumit duket sikur përflet për një vend të Afrikës nën-sahariane, subsahariane, është një realitet që duket fizikisht e arritur, ndërkohë që është vetëm 1 kilometër vijajore nga qendra e Tiranës, nga Skënderbeu, 1 kilometër vijajore. Ndaj dhe besoj që në investimet në infrastrukturë, sidomos pjesa unazave të Tiranës, sjell një lloj dobie. Projektet e mëdha vërtet nuk janë si këto shqetësimet e vogla që të impaktojnë jetën, po sigurisht që sjellin edhe kultivojnë ndjenjën e qytetarisë. Për shembull, në zonën e bulevardit 3, ne do anullojmë projektin ekzistues, do kthehemi tek projekti që ka qenë për ndërtuar një Central Park, pra një park në mes të zonës urbane, po që në fakt është një park që shërben kryesisht asaj hapësire periurbane ose informale. Pra në sens kultivimi i një jete të përbashkët
në një zonë ku secili ndërtoi murin e vet, zuri tokën e vet, po i bëhet legalizimi, po ende nuk është ke pjesa e urbanizimit. Dhe pjesa e urbanizimit nuk është vetëm infrastruktura, por është dhe bashkëtesa në hapësira dhe në komunitete të tjera. Okej, publicitet për të kthyer pjesën tjetër të emisionit. Për ne, 1 milion banorët e Tiranës nuk janë 1 milion probleme. Janë 1 milion mundësi për të shërbyer njerëzve me dinjitet. 1 milion ëndra, 1 milion talente, 1 milion punëtor që duan të shohin këtë qytet shkojnë drejtimin e duhur. Pyetja që un kam është si jeton Halimi në këto kushte. Dhe nëse standardi për Halimin është që ta bëjmë Tiranën si kjo lagje dhe si ky territor turp i madh. Dhe prandaj tash është siklet shumë ti jesh kandidati shupit, ta kesh lagjen këtë farfë. Ja kjo gjë. Do kosh vota nga njerëz. Ja ky është problemi. Që gjysma e parkut është zënë nga muret e këtij. Flitë për ndeshmërinë, për sinceritetin. Banorët thonë po ku? Ne edhe sot prezantuam programin. Dhe për Grigor Hebën që është gjithë bloku këtu i amortizuar, thamë që kush ka zënë parkingu, ku duhet ishtë lulishte, do ikë nga parkingu, do bëhet lulishte. Ata që do të meren me bujësin dhe me blektorin, do të synojnë që ti ndimojnë fermerët të ketë bashkëpunim. Kur bashkëpunimi është midis disa palve, edhe financimi është më i madh për herë të parë në bashkinë e Tiranës. Do të ngrejmë qendrën e agronomisë dhe të veterinarisë. Do të kemi edhe një qendër të këshillimit dhe mbështetjes për zonat rurale për të ofruar asistencë teknike dhe grante për fermerët. Ne do të hartojmë një guid plot turistike në shqip dhe në anglisht për gjitha atraksionet turistike dhe kulturore që ofron Tirana me një fokus në periferinë e Tiranës. Ne do të vendosim në fundjavë, edhe në ditët e pushimit, linja të dedikuara për transportin në këto zona. Angazhimi ynë është në 300 ditë të para të bashkisë së përfundojmë rrugët e varoshit dhe të mos kthehet në një knet mesjetare. Ne kemi një kërkesë konstante nga komunitetin Pez për të lidhur rrugën mes Pezës dhe Gjysul Konjës. Bëhet fjalë vetëm për 4 kilometra rrugë. Është në prioritetet tona, tashmë kemi bërë gati aplikimin dhe me njëherë do të afirmosim këtë aplikim në bashkinë e re. Fjala grua është në çdo rresht të programit tonë. Kur ne insistojmë që Tiranës i duan 10 shkolla, 8 kopshte dhe 6 çerdhe, kemi parasysh nënat që çojnë fëmijët në këto kopshte, shkolla dhe çerdha. Po diskutojmë pak për pjesën e arkitekturës dhe për të parë hapësirat që ne kemi, jo vetëm për të zgjeruar, por edhe për të përdorur më mirë hapësirat aktuale që kemi. Është një kopë zoologjik unik, këtë oazë që mund ta kthejmë në një potencial fantastik për familjet edhe fëmijët e zonës të njësisë numër 5 apo të farkës në krahun tjetër të kopshtit zoologjik. Velia gjatë vizitës në kopshtin zoologjik tha se ky kopësh do të kthehet nga një ndërmarrje e falimentuar e bashkisë në një mekanizëm të qëndrueshëm financiar. Kemi një shans për të eksploruar se çfarë mund bëhet nga kjo zonë që sot është një zonë e falimentuar, kopshti zoologjik, një ndërmarrje e falimentuar e bashkisë, po shikojmë një model të ndryshëm financiar, për një model ku bashkia është vetëm. Faleminderit, zoti Veliaj, pyetjet po vijnë sigurisht në kryetar bashkie në fakt, se ju thoni do marrim pak toktej dhe pak toktej dhe do bëjmë një rrugë, po një teleshikues thot që na e morën këtë e dhamë dhe aty është bërë një lokal. Nuk e di se nuk e di a është i vërtet dhe ku është vendi dhe si është situata. Dhe unë besoj që nuk marrim dot vendime mbi anekdota, do të marrim vendime mbi fakte, kështu që pas datës 21 qershor nëse ka një fakt për një problem konkret e shohim konkretisht. Po prandaj thash, më kërkohet një ilustrim dhe ju dash një ilustrim. Mallkimi i dhënë një ilustrim është që pastaj çdo kush tjetër e përdor sipas kutit vet. Ajo që thash është ku ka vullnet ka i rrugëzitë dhe duam gjej mënyrën se si komuniteti bashkëpunoj. Nëse e ka bërë me kryetarin e bashkisë së kaluar, e shoh vështirësi të mbahen përgjegjës për gjërat që kam bërë unë. Kështu që në këtë sens mund të flas me përgjegjësi për gjërat që unë marr përsipër të bëj. Ja, dhe jo për diçka që sjeton për një gjë që sjeton që sot. Një teleshikues thotë që akoma po vazhdojmë punimet e diga. Do ta verifikoj. Është një proces që është duke ndjekur i nuku, ka një vendim gjykate fatmirësisht. Keq për firmën nëse vazhdon punimet sepse do ta kompensojnë gjobën dhe do i shkatërrohen edhe punimet që ka bërë. Kështu që njerëz kokshkret në Shqipëri që marrin rrisqe të parashtyshme ka, kjo është hera parë. Po po merr një risk të parashtyshëm për sa kohë që ka një vendim gjykate, për sa kohë që i nuku i ka kërkuar bllokimin. Do t'i kërkoj kolegës i nuku që ta verifikoj. Po, mi që jemi tek ndërtimet, unë kisha edhe një pyetje tjetër, në fakt për këto zona që i bashkëngjiten qytetit të Tiranës,
Por do ta bëjmë pas, por në lidhje me hipotekimin e 385 apartamenteve në Mosgaboj shifrën, nuk e di si do t'i arrini këto, këto e keni për një mandat 4 vjeçar. Në më të këto apartamente bëhet fjalë, po themi, në periferi të Tiranës, apo ka edhe në qendër të Tiranës e ndepa hipotekuar? Po, ka 385. Nuk e di zonat ku janë. Këto që flasim janë 385 apartamente që janë brenda vijës verë Tiranës ekzistuese. Ajo që duhet ju kujtoj, është të premten e fundit për parës e të mbyllë fushata viti 2011, kryetari Partisë Demokratike dhe aktualisht kryetari bashkisë, bërë një premtim publik dhe tha do zhbloko hipotekime. Për të shpjeguar për qytetarët, ata që e kanë hallë din shumë mirë, por ata që se kanë hallë, ta shpjegojmë shumë thjesht. Ajo që ndodhë është çdo një lejë ndërtimi, pra lejet janë të lishme të pallateve, por mund të ketë bërë një shtesë, mund të ketë bërë një shkallë, mund mos ketë vënë ashensorin, mund mos ketë respektuar parkingjet poshtë. Pra për një arsye të caktuar ka dalë nga leja. Qytetari me drejtë thotë, "Fal, lejen e ka marrë ndërtuesi." Ta verifikoj bashkia dhe ta kolidoj bashkia. Kto nuk merren përsipër ose kompania thotë kanë bërë shitje dhe ka ikur. Ndërkohë s'ka as administrator as njerëj i përgjegjës ose kompania. Do të veprohet natyrisht. Mund të falimentuar. Ligji ka një parashikim për këtë. Ligji thotë kur kolidimi nuk bëhet nga investori ndërtuesi, bashkia cakton kolidus që shkojnë dhe bëjnë kolidimin dhe japin raport bashkisë. Dhe pastaj bashkia o merr përsipër të prishi gjërat që janë bërë pa leje, o të legalizojë, po është detyra bashkisë. Nëse kanë nuk ka një akt kontrolli teknik, nëse kompania siç ka ndodhur disa raste pallatet Hawaii, ku ka ndruar jetë ose është jashtë Shqipërisë dhe ka falimentuar kompaninë, bashkia cakton një ekip të vetin, urbanistësh që bën kontrollin teknik dhe bën dokumentacionin. Pra në këto raste bashkia ka qenë vetëm hallk që mund të zhbllokonte hipotekimin. Tani ky kishte 4 vjet. E shkoi rivalin tim shkreq që premton gjëra që ky kishte 4 vjet. Janë ndjenjat premtime. Premton banesa sociale, kishte 4 vjet për shpërndar. Premton zhbllokimin e hipotekimit 385 pallate, 4 vjet për siguri. Nëse ai zoti Alime ka premtuar që do të shtojë 50% të banesat sociale. Kur e di që s'ke për t'i bërë, mund të premtosh çfarë dush. Po, edhe ju. S'ka për t'i bërë sepse nuk do zgjidhet kryetari, sipas jush apo s'ka për t'i bërë sepse nuk do ketë mbështetjen e qeverisë. Spari, spari që s'ka bëj fare me qeverinë. Ju faktikisht spari s'ka të bëj fare me qeverinë, kjo është një detyrë ekskluzive e bashkisë. Pra bashkia po donte kështë bërë. Ajo që pse them s'ka për t'i bërë, jo vetëm rezultati zgjedhor, por se nëse më i miri i tyre, se më i miri një partie është kush është kryetar partie. Nëse më i miri i tyre, si kryetar bashkie nuk i bëri, një njeri tjetër, kushdo qoftë ky, se është me emrat përveçëm, çfarë gjasë është ka t'i bëjë? Kur më i miri nuk e nxori dot çmimin nga qulli. Dhe në këtë sens, ajo që them është, ata po duan t'i bëjnë që sot, mund të bëjnë që sot, plerat mund të mbledhin që sot. Po këto teori që ne zbuluam, një sekond. Në kohën e zotit Rama, lutem, sepse jemi në këtë pikë. Në kohën e zotit Rama, kur ai ishte kryetar i bashkisë, e pastroi lanën, i prishën ndërtimet tek parkurinia, sepse kishte mbështetjen e zotit Meta që ishte kryeministër. Mos e mohojmë. Rezulton që pra, zoti Kosova nuk ka çfarë të bëjë nëse zhitet nesër dhe nuk ka mbështetjen e ekzekutivit. Po flasim për gjëra hipotetike. Ndërkohë unë po të flas për gjëra që kanë ndodhur. Sali Berisha ishte ministri, kryeministri në 2011, Lulzim Basha kryetar bashkie. Në 2012, po kryeministri kryetar bashkie. Në 2013 deri në shtator, po kryeministri kryetar bashkie. Pra 3 vjet që i kishin të dyja bashk. Një njeri që s'dit punoj, s'punon as kur ka gjithë botën në favorën e vet, dhe gjithë herë në velat e veta. Në këtë rast, thjesht nuk punuan se ishin të paaftë. Dhe të duhet ta pranojmë. Nuk duhet të kërkojmë një histori tjetër përveç asaj që duket. Fshati që duket s'do kallahus. Okej, zoti Zefi, kam një pyetje. Më ka pëlqyer dhe e kam konsideruar shumë guximshme, edhe shumë pozitive për vendin, moratoriumin që keni propozuar. Kam parasysh të ndërtimit. Po. Është fjala për natyrisht për perimetrin. Po. Kam parasysh që zoti Basha, domethënë para arsi juaj, në 2011-ën ka një ndër shtysat e mëdha që e bëri për të fituar bashkinë, përveç atyre tek KQZ-ja që i dim gjithë, ishte edhe aleancat që bëri me këto trystet e mëdha të ndërtimit. Dhe ju tani vini dhe bëni këtë me shumë guxim dhe me shumë amendon se do të kesh probleme, domethënë me këtë trystin e madh të ndërtimeve. Specialisht spari se mos nuk duhet të harrojmë që ky është një tryst i jashtëzakonshëm dhe shumë i fuqishëm dhe këtu janë përqendruar e gjithë paratë e pastra dhe papastra të vendit. Trot, si duhet djalësh presionit të ndërtuesve zoti Velje? Më rezulton që është hera parë. Që janë majtas të djathta, sa se zoti Velje. Jo, s'ka lidhje fare, ata janë me lekët, nuk janë me siç keni vënë re, është ndoshta vetëm fushat, hera parë që kandidati për kryetar bashkie nuk bën takime shoqatë ndërtuesve. Më është duku një rutinë
do më dhënë që duhet bërë në çdo fushat, dhe tregonte se çfarë peshe kishin fushat. Automatikisht valenca e ndërtuesve në Tiranë ka rënë për disa arsye, moratoriumi 1 dhe e dyta një kandidat i cili refuzon dhe nuk e shef fare pjesë të jetikës fushatës takimin me ndërtuesit, sepse ajo që më rezulton është njerëzit për një grush votash janë gati të thonë po kujdo. Pastaj duhet i mbash për ty se janë i ketë gjithë mbikurisë. Dhe sigurohem nëse keni vënë edhe në debate me publikun, nuk them gjithmonë po. Disa njerëz i themi jo mfal, kjo nuk bëhet. S'ka problem që se s'ma jep votën, po unë nuk ditë gënje. Kështu po ta them që tani që nuk bëhet kjo gjë. Se njerëzit sigurisht kërkojnë gjëra dhe dëshirat e tyre janë legjitime sytë e tyre, po ndoshta janë të lishme. Çfarë është legjitime sytë e tyre nuk është e lishme në librat e shtetit. Dhe kam krijuar një distancë shumë shëndetshme, ku askush nuk mund të më thotë që i kam premtuar ose që ka bërë dhurime në fushat ose gjëra të kësaj natyre, sepse e kam ruajtur veten në maksimum nga kjo histori. Do thotë që s'kam asnjë kompleks, gjithsesi i bie dhe ndërtuesve me emër, atyre që kanë shkelur për mendimin tim ligjet e vendit, edhe në mënyrë abuzive, duke ndërtuar ke diga liçeni, nuk jam dikush që them i bie gjërave në përgjithësi. Gjërave ju them drejt dhe trotsh, dhe në këtë sens deri tani dhe s'kam ndërmend ta ndryshoj këtë. I kam rezistuar çdo lloj aleance apo s'kam kërkuar kurrë mbështetjen e ndërtuesve. Besoj që aleanca janë kryesore me qytetarët që duan park edhe jo beton. Dashnorët e betonit kanë pas mjaftueshëm vite ta kenë pas qytetin në kontroll. Unë besoj që ka kohë qytetin në kontroll ta kenë njerëzit. Dhe vi pas një peng dhe pas një borxh në këtë betejë, hy në këtë betejë dhe do ta fitoj pas një peng dhe pas një borxh, që nesër të kemi mundësi ta qeverisim Tiranën për qytetin dhe jo për pengjet e borxhet që kemi nga këta lloj njerëz. Është ndjen mirë që kemi vendosur një standard të ri, ku duket sikur ishte manual fushatë takimi me ndërtuesit. Jo më vëllai çfarë, është një grup i cili sigurisht ka disa interesa, kanë gjithë drejtën e tyre të lobojnë. Un kam preferuar mos jem pjesë e këtij lobimi. Së drejtuesi? Vazhdo me pikërisht me problemet e gjithë Tiranës madh tani që është Tirana. Përveç qytetit le të kalojmë edhe ke zonat përreth, domethënë që kanë qenë komuna. Zonat rurale, por që tani janë pjesë e njësie më të madhe. Si, çfarë probleme keni evidentuar kryesisht? Një, dhe e dyta, domethënë duke shfrytzuar edhe potencialet rreth e qark, domethënë çfarë mund të jetë diçka që të jetë edhe funksionale edhe për qytetarët, qoftë kemi dajtin afër, mund të ketë pika të tjera interesante, të cilat mund të bëhen interaktive edhe për sa i përket një jetë më jo thjesht për ditëshmërisë, por edhe të argëtimit apo të pushimit apo gjëra të natyrës. Një pjesë e madhe e investimeve tona për zonën rurale që i bashkohet Tiranës do të jenë investime në infrastrukturë. Ka shumë rrugëlitje mes fshatrave që mungojnë edhe që bëjnë të vështirë sidomos ata që merren me bujqësi komunikimin. Së dyti transporti publik, momentalisht nëse sot jeton në Vaçar edhe do të shkosh në Dajt, do presësh 4 bileta autobusësh. Brenda të njëjtës bashki. Kjo do të thotë që ne nuk mund të kemi arrna të transportit publik. Për dikush që marrë përsipër transport publik në bashkinë e Tiranës dhe bileta duhet të jetë e vlefshme në të gjithë qytetin. Ne nuk mund të kemi një qytet i cili trajton ca njerëz si standardit dorës dytë, ca njerëz si dorës parë. Së treti, duhet të japim shumë dorë bujqësisë, duke ndërtuar atë që kanë kërkuar shumë pika grumbullimi. S'kam asgjë kundër mallit që vjen nga Sarana, nga Gjirokastra, kam qenë deputet në Gjirokastra, kam promovuar produktet lokale, po unë besoj që në Tiranë ne duhet të punojmë shumë fort që fillimisht i japim akses, do të prodhon pafund ndroq dhe dampingu që na vjen nga shtetet fqinj, e bëjnë çmimet e pakonkurrueshme. Shkojnë në pika grumbullimi që janë monopol dhe që duhet të ketë pluralizëm. Duhet të ketë pika grumbullimi përveç asaj që është ekzistuese në Kashar, që cakton çmimet standard. Pikë grumbullimi në hyrje të kombinatit, sidomos për zonën që vjen Vaçar, Ndroq edhe Pez, për ata që vinë nga Dajti në hyrje të kinostudios, që janë Dajt, Shëngjergj, Zallbastar edhe Zallherr, një pikë që në hyrje të Sauk, për gjithë fshatat e zonës Krab, Petrel, Bërzhit, Baldushk edhe Fark, dhe unë them që si hyrjet, si kuptim? Pra, këto janë katër hyrjet kryesore të Tiranës. Dhe ne kemi ndërkohë vetëm një pikë grumbullimi bujqësor që është vetëm Kashar. Po. Ajo që ne propozojmë është që ne duhet të kemi në të gjitha pikat hyrëse të Tiranës qytet, në të katër pikat duhet të kemi pika grumbullimi, siç kemi katër operatorë celular, ata duhet të kenë një pluralizëm të pikave grumbullimi ku s'ka dikush o këtë tarifë ose i kshitë vetë në treg. Se kjo shitje me një kaçile majdanoz nuk funksionon, nuk ndihmon as qytetin, shitja në rrugë
as nuk ndihmon fermerin. Ndaj të besoj që sistemimi dhe fuqizimi i produktit vendos atësaj logos prodhuar në Tiranë, besoj që është një gjë shumë e nevojshme për fshatin. Tani, fshati nuk është bela, ne e shohim si mundësi. Do të thotë që ato gjëra që si kemi bërë do të më përpara, në hapësirat e gjelbër ta laj thaj vetëm parkun e liçenit. Për herë të parë kemi i Tiranë që sot ka thuajse 100 liçene dhe rezervuar. Jo të gjitha janë liçene të ndej. Po janë një 4-5 që janë. Janë një 4-5 po kemi. Spari do të përfundojë gjithë investimi rreth liçenit, pyllëzimi dhe pistat e vrapit dhe të ecës, që momentalisht u ndërpren në 2011-ën kur Edi Rama la bashkinë dhe nuk vazhdoi as 1 metër përfundimi i gjithë korsisë dhe gjithë pyllëzimit. Ajo godina e deri në një shkollë private, që është jo, është edhe tregthesa, po thon po vjen një moment ku ndërpritet, po them rreth asaj zone. Plani është të përfundojë komplet, të ketë një lidhje si park integruar me kopshtin zoologjik dhe kopshtin botanik dhe me parkun olimpik, me qendrën olimpike. Pra të katra nga ishujt veçuar të kthehen në një hapësirë kur dikush vendos të shkojë ke liçeni, të ketë 4-5 gjëra për të bërë, se sa thjesht gjyrën tek liçeni. Fillon projekti shumë shpejt. Ai në fakt ishte një njerëz që kishte një makineri gjys robotike, e cila bën pastrimin e bazenit e fundit për të liçenit deri le të themi në thellësi 1.8 metra, që është edhe pjesa që mbledh më shumë papastërti. Do të përfundoj kopshti zoologjik, po shikojmë dy koncepte përpara se të shpallim një konkurs. Nuk është çështje hapësire. E shpjeguam edhe sot që Disneylandi në Paris ka një diametër 750 metra, është diametri. Kjo do të thotë që është vetëm çështje sistemimi dhe koncepti se si aranxhohet kopshti zoologjik, i cili gjithsesi ka potencial të shtohet nga jugu në drejtim të Kodrës, ku ne kemi territor që ende nuk është zënë me ndërtim. Po ajo që po thosha për zonat rurale është që projekti i parë do të jetë parku i liçenit Kasharit. Në Kashar janë tre liçene, liçeni Purizit, liçeni Kusit dhe liçeni Kasharit. Dy prej tyre janë thuajse sa liçeni Tiranës, po do të thotë që të gëzojmë dhe një hapësirë tjetër, një valvul shkarkimi për shlodhje dhe për rekreacion. Thuajse sa liçeni Tiranës në anën tjetër Tiranës, unë besoj që automatikisht kemi dyfishuar hapësirat ku Tirana shkarkon stresin. Duam gjithashtu që në fshat të investojmë në parkun e Vaçarit, është një park shumë i bukur pishash, nuk do shumë investim. Pra për zonën e kombinatit të ngaz në rejnë një sinjash është prap një valvul tjetër shkarkimi dhe besoj që inkurajimi bashkisë së Tiranës do tjetë që një pjesë e madhe jetës jo publike, pra pas orarit punës, të jetë në këto hapsira rekreativa. Gjukoj që në qovë se ka potencialin të mbahet mënd për diçka këtë 4 vjeçari bashkisë së do tjetë për këto hapsira gjelbërta që do t'ingelen Tiranës në... E gjithë të zoti Veliaj, profesori dhe akademiku Artan Fuga, i cili ka botuar para disa kohësh një libër brillant që rënja e qytetit dhe Tirana është pjesë e tij, e ka vazhduar aty ku e ka lënë. Tirana ka rënë, qajeni, mos e përqeshni. Po e përsëris, Tirana nuk bëhet më. Ka rënë, nuk e them sot, e kam thënë qysh në vitin 2012 te ky libër. Dhe nuk po e vazhdoi më gjerë, por ajo që ai jep si sugjerim, tani dëgjoj që meqë nuk paska vend për ndërtimin e Tiranës të zgjerohet me beton edhe më shumë drejt zonës përreth. Krimi kombëtar do të vazhdonte edhe më tej. Tirana e rrezuar ka vetëm tre mundësi ribërje. 1. Të rithemelohet në dajt për një projekt 50 deri 100 vjeçar. 2. Të zbrazet gradualisht duke shpërndarë popullsinë në të gjithë vendin, duke urbanizuar atë. Pra kjo kërkon 50 vjet dhe 3. Mundësinë e tretë nuk po e them sepse nuk do të rroja kur punën tonë e keqe të ta prish natyra. Largqoftë e mos o Zot. Unë kuptoj që profesori i nderuar ja lejon vetes edhe një overdose metaforash edhe sentencash metafora për janë të sakta? Janë të sakta, po unë besoj që s'do isha ulur këtu nëse do avokoja tërmet në Tiranë apo nëse do flitja për zhvendosit popullsis apo plane 100 vjeçare. Sepse, prandaj them që ka një hapsirë ku publicistët dhe njerëzit që duan të provokojnë opinionin publik, ashtu siç bën profesori i nderuar, mund ta bëjnë këtë gjë, po kur dikush merr përsipër drejtor Tiranën, nuk mund t'i thotë njerëzve do punoj që të ketë një tërmet edhe në të na zër betoni brenda. Detyra e politikës është të bëjë gjërat e mundshme, jo të merret me gjërat të pamundshme. Do unë them që këtë sens batutë, në këtë pozicion askush s'e lejon vetes. Në fund ditës njerëzit thonë, "Ok, ka drejt që Tirana është në gjendje katastrofale."
por nesër çka shkolle do të çojë fëmijën. Pra, pasi ka mbaruar batuta dhe efekti provokues si një batute, gjithmonë lind pyetja, mirë, dakord, por nesër çka do bëj? Nesër kush do i mbledh plerat? Dhe besoj që nuk bëjmë dot një fushat, ti themi njerëzve votoni sot për 100 vitet e ardhshme. Njerëzit duan të dinë eksaktësisht çfarë ndodhi datë 22. Do ketë një plan emergjence për të mbledhur plerat, një plan për të vënë kapak të pusetave, një plan për të ngrohur shkollat, se është një lavgoje ti thuash dikujt merr plaçka dhe ik nga ke ardhur, por në realitet është diçka që në këto 24 vite nuk është e pandryshueshme. Njerëzit lanë disa skuta të Shqipërisë, ku komunizmi garantonte punësim artificial, njerëz që rrinin dhe mbronin Adeun dhe ruanin piramidat nga sulme imagjinare, kur e panë që s'kishim nevojë për gjithë populli ushtar. Atëherë populli mori vendime për të mirën e familjes vet. Dhe nuk jemi këtu për të paraqyquar ose për të vënë gishtin mbi çdo njerëz që zgjodhi si të shpëtonte familjen e vet nga këto projekte. Shqipëria, ku shteti vendoste ku do jetosh ti, ku do jetosh ti, çfarë pune do bësh ti, ku do i shërbesh ti atë, është një Shqipëri utopisë që s'ekziston më. Sot në kapitalizëm njerëzit shkojnë aty ku janë punë dhe shumica e punëve janë në Tiranë, sepse 50% e GDP-së vendit është në Tiranë. Ajo që ne kemi thënë, dhe nuk besoj që e ka me fushatën tonë. Ajo që ne kemi thënë është që nëse ka supermarket, do t'i inkurajojmë që ta bëjnë fshat aty ku dhe papunësia është më e madhe. Nëse dikush fjalë vjen kishim një rast konkret ku një kapanon, s'po them emrin e kompanisë, një kompani e njohur gjermane për efekt të reklamës, po që bën pjesë të paketave elektronike të makinave gjermane, midis zgjedhjeve që kishte, ne inkurajuam, ata kishin parë sondazhet, me sa duket dinin ku do shkojë kjo histori e bashkisë, tham, shkoni bëjeni një vaçar, nuk kemi kapanon në Tiranë dhe mos u mbysni aty ku janë dhe gjithë call centra dhe gjërat e tjera, po kemi në Kashar dhe me transportin e Republik, njerëz që marrin vesh nga instalimet elektrike dhe elektronike, siç janë këto paketat e gatshme që jepen për makinat, mund vinë të u thonë të punojnë në Kashar. Pra ne duhet të kemi një zhvillim të zonave industriale, të vendeve që hapin punësim, jo detyrimisht gjitha në blok, nuk punojnë dot gjithë në blok. Dajna? Unë jodha dhe një sy të fundit të pikave të programit që zoti Velia i ka prezantuar nga 10 pika në secilën ditë apo me secilin nga komunitetet e ndryshme që takon në kryeqytet, por ajo që unë vëre është që janë kushtuar, jeni kushtuar më shumë periferisë se mund, periferisë së re, po të themi, fshatrave, dhe ndërkohë unë nuk kam parë në këto pikat programit një pikë ku të flisnin për parkimin e makinave, vend parkimi. Është një nga problemet kryesore të Tiranës. E kishim ditë në fakt prezantimin për infrastrukturën, kam qenë bashkë me zotin Shkreli, ku më kemi folur edhe për parkingjet, si edhe për çështjet e infrastrukturës. Në përgjithë Tiranë ne kemi aktualisht mbi 45 hapësira që sot e kemi identifikuar që mund të jenë, që janë ose në pronë të bashkisë, ose që mund të shpronësohen për efekt të parkimeve. Jo, sepse ajo që ndodh është që këtë bënde eksaktësisht ish kryetari i bashkisë. Thoshte do bëj këtë plan rregullues, do e bëj kështu. I thoshte të gjithë klientëve të vet që të blinin tokat për troje rreth bulevardit të ri, dhe gjithë qytetarët e zbulonin vetëm pasi këta i kishin zënë këto troje që aty do bëj bulevardi dhe do ndërtoshin grada çela. Kështu që unë atë lloj gafe nuk kam ndërmend ta bëj as tani as kur tim kryetar bashkie. Vendimet do t'i marrim për çështje mirë për qytetin, dhe jo ku njerëzit dhe klientë ndryshëm të dinë paraprakisht ku do jetë një investim, që pastaj aty të uzurpojnë gjithçka tjetër rreth, sepse kjo lloj sjellje klientelisti ka bërë dëm qytetit. Po di të them që kemi këto hapësira për parkim, bashkia aktuale dhe sot nuk mbledh dot parkimin e hapësirave që i menaxhon bashkia. Potencialisht ka sot mundësi që 2 milionë euro në vit vetëm nga mbledhja e parkingjeve të bashkisë. Propozimi ynë është që fondi të jetë i dedikuar, pra çfarë mblidhet nga parkimi, të shkojë për kursi biçikletash. Sepse kështu dhe ai që paguan parkimin e di eksaktësisht. Garantoj që ka pas qytete edhe më traumatike se yni, dhe ku ka vullnet, ka... Mësë të thoi se ajo që bëri zoti Rama, trotuari ndarë në mes me i vizë, këte kalon njëzë, këte kalon në biçikletë. Ditë të them që e parë punë zoti Rama nuk bëri atë, pra po bërë një padrejtësi kur citon, jo, nuk o që i vizë, vizë o që i kyqë, o që i bëri bloqe që ndanin... Jo, bëri bloqe që ndanin qartë... Jo, bloqe të jo, vizën bloqe, trotuar, vizën e barë në trotuar. Bloqe, Edi Rama bëri bloqe, betoni, apo nga to plastiket që qartazi, ndanin gomat, që qartë të ndanin kursin e bicikletës, të autobusit dhe të makinave. U hoqën me njëherë sepse erdhi bashkiera. Me demek për të qiruar trafikun dhe sot s'kemi asnjë kursi. Dhe pastaj fal presionit të shoqatave të atyre që përdorin bicikletat, u kthyen vizat si një mënyrë për të thënë, më çojnë nona me lagë gojën për vizat. Ku do bëhet kursi bicikletave? Ma thuaj një mirë kursi bicikletave, po ju keni institucione qendrore, keni kaq shumë punonjës aty që të gjithë vinë me makinë dhe ku do të. Ti sqaroj me radhë. Spari
do i rezistoj të ndimit të flas për gjëra konkrete, sepse nuk dua të bëj atë që bëjnë gjithë, që bëhen si ekspert midjes së peshut dhe bëjnë sikur marrin vesh nga çdo gjë. Ajo që ti them është që kemi punuar me një grup arkitektësh, që ka një dizajn, ka qytete që ka rrugë edhe më ngushta dhe më problematike dhe fare mirë. Ka qytete, po Tirana ka rrugë të gjëra, këtë duhet ta themi, krahasim me qytetet e tjera. Ndërkohë shifrasin konkret. E pat sheshin Nën Tereza? Sheshin Nën Tereza sot që është hapur kohë, është sot hapësira më e lirë për të qenë Tiranë, ku mëson dikush biçikletën, ku dikush përdor patinat apo skateboardin, se s'ke hapësirë tjetër në Tiranë. Pra ku ka vullnet qeveria dhe një sheshi quhet tabu për ta bllokuar, merr që kosto nga disa që u devijohet trafiku, po në thelb ajo një xhiro ishte se zbanon njëri ke Nën Tereza. Njerëzit thjesht bënin një trotulluar. Ato trotulluara bën çik më herët dhe marrin drejtim pak më herët për atje ku duan të shkojnë. Kështu që në këtë sens, për të ilustruar diçka që tashmë kemi bër, ku ka vullnet ka një rrugdalje dhe për gjëra që konsiderohen. Po, po të them tani X rrugë dhe X futemi në një cirk njerëz që bëjnë si ekspert si tekniku lavatriçës dhe bëjnë sikur marrin vesh nga çdo gjë. Ditë them që marr vesh të marr një vendim të sakt kur shoh opsion të sakt. Po të marrë përsipër të bëhem dhe urbanist këtu, siç bëri ky që bulevardin thotë ka bllokuar Tirana, çfarë ka bllokuar Tirana bulevardin? Vajti e ktheu nga park, e ktheu në sheshe ndërtimi dhe i thotë qeverisë ma financo ke njëri që kam gjetur un kredi. Po ku ka njëri që merr kredi ashtu? Shko njëri pyet tre banka, merr kredin më tulët. Dhe e dyta, bëj park për qytetin të japim kolateral kredis. Po thua që po bëj për interesat e mi private, një park gradaçelësh. Dhe hajt ma financo ti. Ne vetëm të ishim të çmendur të bënim një autogol vetes tonë, po mbi të gjitha qytetarëve tanë me taksat e qytetarëve. Zoti Velia, do ta ndryshoni qendrën e Tiranës, sheshin Skënderbej? Po. Ço do bëni? Keni një projekt? Do të ketë një konkurs për sheshin e Tiranës, ashtu do ketë edhe një konkurs për parkun e Besimit dhe Piramidën. Piramida është sot një situatë, është thuajse një tualet publik. E kemi rigjalluar disa herë, kemi bërë disa aktivitete, u bë një ekspozitë fundi, patëm një koncert të Lina Dunit. Dhe kur njerëzit shkojnë që këto institucione rikthehen në funksion publik, i frekuentojnë. Momentalisht do të ketë për të dyja këto hapësira një konkurs për t'i dhënë qytetit hapësira publike. Cilat parku ishte përveç piramidës? Sheshi qendror. Ne nuk mund të kemi një kartodrom, simboli i Tiranës nuk mund të jetë një picet bari rreth Skënderbeut, nuk ka sens. Qytetet mbahen mend për sheshet të tyre personale. Do të ketë një hapësirë që shumë herë më dinjitoze dhe më signifikative. Apo projekti i vjetër i zotit Ramës? Do të ketë, thash, një konkurs për atë, do të ketë dhe një konkurs për projektin e vjetër në një pjesë është rënuar, pra investimi u shkatrua, ose të patën është dëmtuar ndjeshëm. Nuk e di çfarë mund të rikuperojmë, por pjesë e konkursit do të jetë çfarë mund të rikuperojmë nga infrastruktura. Do të thonë, prapë do të shkojmë. Ju kërkoj ndjesë. Jo, ajo që do të shikoni është pjesa e fundit. Darina. Njërit kemi ardhë në pjesë e fundit të emisionit, i ku emisioni minuta, zotë Velia, i duhëm pikrish për këto i gjerët e voglaj që kanë... Kua i gëshpejt kur kalonë mirë? Po. Fjale për ju, zotë Nesturi, edhe një konkluzion, edhe pyetje naturisht fundit për pjesë e fundit. Besë se edhe gjatë emisionit dollën shumë probleme. Probleme cilat normalin ne kemi ndeshur gjatë gjithë tyre ditve në takime që ka pasur dhe zotë Velia i lidhur me problemet ndryshme. Por kur përmblidhen kështu, do më të ndalin dhe më tepër më pa. Unë vërej, do më thënë, këtë gjë që dhe naturisht e uroj që të ketë pikërisht këtë lloj dinamizmi, këtë lloj dinamizmi që i duhet edhe Tiranës. Duke qenë vetë një qytet dinamik, është normale që edhe drejtuesin, ose atë që quhet administratori i madh, për ta shndruar këtë gjithë, duhet një pikërisht një njeri dinamik. Dhe në këtë aspekt e vlerësoj si një zgjedhje goxhatë mirë për Tiranë. Dhe këtu nuk është fjala vetëm fakti, do më dhënë se fiton Erjon Velia apo jo, sepse kjo është tjetër çështje që nuk ka rëndësi. Po më duket se dinamizmi ti i vlen qytetit për këto 4 vjetë dhe e uroj me zemër këtë gjithë, do më dhënë që pikërisht këtë lloj nervi që keni pasur, qoftë edhe në këto gjërat e vogla që dukeni që jeni pak i kujdesshëm, ta integroni pikërisht edhe ke stafi juaj dhe edhe ke gjithë jo vetëm brenda bashkisë, por edhe ke njësitë e tjera sepse do të ketë administrator të tjerë, të cilët edhe ato kanë një peshë shumë të rëndësishme, qoftë në sistemin kapilar të vendimarjes dhe të ushtrimit të pushtetit.
në me që jemi ke kjo gjë, do më thonë, unë duhet përmëndë dhe diçka tjetër. Ajo që nuk kapëm pak këtu ishte pikërisht për kulturën dhe për sportin. Se janë dhe këto dy elementit cilët janë shumë të rëndësishëm. Ajo që më tepër, do më thonë, që u bë Kupa e Republikës, ajo që më të këtë Tiranë, si të është pak e ndjeshme kjo, do më thonë, që ishte laqi me Kuksin, bravo u qoftë të dyave, por në një farë mënyrë që jemi mësuar gjithmonë, janë gjithmonë, edhe kjo është një pjesë, është një pjesë goxha e rëndësishme edhe e ballafaqimit të qytetarit pikërisht me pjesën asaj historike. Ne do të jemi pjesë e projektit të Parkut Olimpik me Ministrinë e Arsimit dhe të Sportit. Ajo është i tokë bashkisë, i terreni bashkisë që do të vihet në funksion të atij projekti. Unë kam bërë shumë qartë, bashkia nuk mund të jetë me ekskluzivitet vetëm i Sport Klub Tiranës. I gjitha ekipeve, Dinamo, Partizani, Studenti, tani Farka, Dajti, janë ekipe gjithashtu të bashkisë të Tiranës. Sigurisht që si aksionere, bashkia do të marri përgjegjësinë më të madhe financiare tek Sport Klub Tirana për aksionet që ka. Po që sigurisht diçka duhet t'i japi, qoftë simbolike, për të thënë që qyteti është i gjithëve, jo vetëm një ekipi. Kjo është e para. Kemi pasur mirëkuptim total, edhe nga ato nga tifozët, edhe nga presidenti aktual, Refika Lili i Tiranës, i cili thot me drejtë që, Orion, më mirë 1% më të ulët, por realisht na jepet, se sa kur na thoshin, jemi 100% tuaj dhe na jepni 0, se 100% e 0 është 0, po 100% ose 70% e diçkaj, është gjithsesi më shumë se 100% e 0. Dhe në këtë sens, unë besoj që njerëzit e kam vlerësuar, dhe sportdarës e kam vlerësuar, që do ndrojmë taktik në këtë histori. Pra më mirë japim diçka dhe u shkon, se sa i themi Tiranës do japi gjithçka dhe nuk shkon asgjë. Dhe kjo çështja e sportit në vizionin ton duhet trajtuar dhe si stil jetese. Pra jo vetëm sporti i klubeve dhe i ekipeve, unë besoj që bashkia ka shumë të bëjë edhe në promovimin e një jete të shëndetshme, e të ngrënit në mënyrë të shëndetshme, e të ecurit, e të marrë me aktivitet sportiv dhe për shembull Michael Bloomberg u bë një nga, le themi, kampionët kryesor të jetës shëndetshme në New York, dhe fushatat e bashkisë për të ecur, për të përdorur biçikletën, për të ngrënë fruta perime, për të mos ekzagjeruar në hamburgera dhe në pije energjike. Shumë njerëz në çlidhje ka kryetari i bashkisë. Sigurisht se kryetari i bashkisë është përgjegjës për higjienën dhe stilin e jetesës së atij qyteti. Një qytet me stilin e jetesës të pashëndetshëm, një qytet i pis ku njerëz murin në mënyrë konstante nga mushkërit, siç kemi rastin konkret në Tiranë. Gjemal Mato po thoshte që mesatarisht në Tiranë 500 veta në vit humbasin jetën nga probleme të mushkërisë edhe cilësisë së jetës. Kështu që besoj që tek pjesa e sportit duhet të jetë më shumë investim ke stili jetës sportive dhe aktive, se sa thjesht e limituar vetëm tek sponsorizimi i klubeve. Te pjesa e kulturës, në një pasu disa dëgjesa, edhe me artistët, edhe me kulturën, unë besoj prapë, këtu duhet jetë stili jetës. Pra, drama dhe teatrë nuk mund jetë vetëm monopol i artistëve të afirmuar. Ne duhet kemi një qytet që rikthen kulturën që kam pas në kote Diramës të Rinfestit, ku qënë gjimnast i promovon talentë. Këtu po nuk vajte ke Voice ose ke X-Factor, s'ke një asnjë hapësirë tjetër ku diku që ka talent mund të çeli diku. Ndërkohë që organizimet në bazë komunitare, pra në bazë gjimnazi ose lagje, kam pas qënë një traditë shumë e mirë e qyteteve tona, që ka humbur 4 vitet e fundit. Ne duam të rikthejmë disa facilitete, si që kanë qënë rasti qëndrave rinore. Sot qëndra rinore e Tiranës është çdo orë e prenotuar. Ndërkohë që ju kujtoj që çfarë betejë bëm me bashkinë aktuale, ku unë se kuptova se si mund të bësh një autogol të tillë në politikë. Me qeveria thotë kjo është një pronë e Ministrisë Ekonomisë, pra një aset i shtetit. Dhe një ministri si Ministri i Qendrës do ta kthenë qendrën rinore dhe ti shkon dhe mbron dhe thua Erion Veliaj kriminal ndërton pale. A thua se po ndërtoje shtëpinë time pale? Jo, unë po ndërtoja një qendër rinore që ishte një në rastin më të mirë ishte një klub tallava, pra privat, në rastin më të keq ishte një strip klub ku shvisheshin vajza. Dhe tash më vjen dakord se ç'bëni ju me jetën tuaj private mos më intereson. Nëse bashkia do të shkojë gjithan tallava ta bëj, po jo në pronë shtetit, jo strip klub në pronë publike. Dhe ajo që kemi parë është që ka shumë asete të bashkisë që sot janë lokale dhe që kam ndërmend të prish gjithë ato kontratë. Është nonsens. Tirana ka sot të regjistruara 4000, të paregjistruara një 10000 lokale. Kontributi i bashkisë për Tiranën nuk duhet të jetë dhe një lokal tjetër. Dhe kam ndërmend që të prish gjithë ato kontrata dhe t'i kthejmë në qendra dhe në hapësirë rinore.
njerëzit talent, si ca nga ta snobët, si prishin kontratat, se renovojmë, ka që thjesht. Lokale? Po jo, momentalisht, kemi inkubatorin e biznesit Tiranës, që është një hapësirë e bashkisë, afër rrugës Burgu. Po, lokale. E cila janë 5 lokale. Inkubatori i biznesit nuk kupton që ti jep hapësirë djemve vajzat që duan të bëjnë design, kodim, software. Po ja iku këtu. Lokalet janë pafund në Tiranë. Si? Jo mirë, por ai është pastaj një kapitull tjetër. Po flisim çfarë do bëjmë për artin dhe për kulturën. Dhe ajo që kam ndërmendur është që të marr hapësira publike të zëna nga private dhe t'ia kthej publike. Kësaj forme. Si qendra rinore ku shumë prej talenteve që ishin edhe në Top Fest, ishin djemë dhe vajze që koncertin e tyre të parë kanë pasur qendra rinore këtë vitin e fundit. Dhe më vjen mirë që po sjellim një kulturë ku e kuptoj ca nga këta ekstremistët e the kur çdo gjë ju kujton, edhe puna e vullnetarit ju kujton verin, edhe kooperativa ju kujton verin, dhe pastrimi i lagjeve ju kujton verin, dhe qendrat rinore apo shtëpitë e pionerëve. Po unë njoh shumë njerëz që thon, "Ore, ai sistem kishte shumë probleme." Po kjo e një pallat i pionerësh që sot qendra rinore, ku ti mëson një instrument, ku ti ke mundësi të shprehësh një talent, ku flitet për libra, ku flitet për filma, ku flitet për teatr, dhe ku ndodhin gjëra që njerëzit nuk ushqehen vetëm me bukë, ushqehen edhe me art, me kulturë. Okej, okay. Dalila? Okej, do të thënë, ju thoni se do prishen shumë nga këto lokale, por ndërkohë do lini një pjesë të njerëzve pa punë dhe punësimin e nuk e prekëm shumë këtu se çfarë do bëj Bashkia e Tiranës. Megjithatë, ja, unë vërej në programin tuaj që Bashkia e Tiranës mjaftoi, se Bashkia e Tiranës ne harrojmë që është pas qeverisë është prokuruesi më i madh i punëve publike. Po. Dhe sapo të thash që në një bashki që shpenzon vetëm 1.6% punëve publike, dhe i duhen 66 vjet për bërë punën e një viti, mjafton bashkia të jetë më eficiente dhe ja ku i hap vendet e punës vetëm nga eficienca që ka për këto. Por të më thuash, por të më thuash, sepse vërtet do mbyllet një lokal, po dhe në qendrën rinore punojnë njerëz. Të garantoj që jetojnë më shumë njerëz nga Po, madhësi panajri punës pastaj ku ka më shumë call center edhe një diplomuar në një filan deg nuk mund të punojë aty. Spari të për këshilla ime për çdo që është punët nuk ka nevojë ti për buzën. Absolutisht. Sepse besoj që por bën atë që di të bësh. Call center nuk është as pak punë e keqe, nëse sapo ke mbaruar universitetin do të kesh punën tënde të parë, ose nëse je student dhe po paguon studimet. Se kjo histori tani të flasim troç se futemi dhe ne unë e kuptoj, dakor pra, po ajo që po të them është që gazetari nuk ka nevojë të sillet si politikanët. Unë e kuptoj, politikanët për të marrë vota flasin dhe budalliqe, edhe çudia. Po gazetari duhet të flasë me seriozitet dhe ti thon dikujt, "Ej, nuk ka asnjë gjë të keqe." Është më mirë të punosh në call center se sa të të majë mami e babi me punë. Unë si minister të akoj, kam një vitë gjusë të akoj njerës, i them, kam djalin pa punë, një grua duke qarë. I them, sa vje që ti? Unë e më 78. Po djali sa është? 56. Shqim falë. Edhe kjo kultur e mamoneve, edhe këtyre që të njës punojnë call center, dhe shofë shumë, të akoj shumë të rinjë, të akoj shumë të rinjë që imitojnë atë djalin e portokallisë drejtorit. Dhe harrojnë që ai në fakt është komedi, është për të tallur. Pra nuk thot njëri do bëjmë drejtorin 22 vjeç, 23 vjeç. Do bësh gavetën, do kalosh lloj-lloj profesionesh, kjo është jeta. Dhe sa është përqindja e Dembelve zoti? Dhe në Amerikë është e njëjta gjë. Më thuaj një president amerikan që s'ka bërë çfarë do lloj pune, nuk e tallni, vetëm Shqipëri tallën. Jo, vetëm Shqipëri. U bë ky që ka shit fiq, po mirë fiq kam shitur, s'kam shit preda. Nuk parajgjykoj absolutisht në këtë pikë. Por ajo që dua të them është, nëse sa është përqindja e Dembelve zoti? Dita bëj atë, do të kërkoj atë që jam diplomuar. Kjo është çështja. Por në momentalisht kemi pasur në Shqipëri 10.000 diplomuar në vit për juridik, në ca shkolla që s'pa përmend emrin, ku paguaj shkolla me tallash. Tani, keq më vjen, po shkollat me tallash u mbyllën. Ku shkoj paguaj me 2 ton tallash viti shkollës, u mbyll. Tani që kjo u mbyll, është shumë e rëndësishme që njerëzit të kuptojnë që është një kohë e zanatave. Më rezulton që asnjëri që ka mbaruar zanat shkollë profesionale s'ri pa punë. Pra, brenda vitit të parë që janë diplomuar nga shkolla me zanat, gjen një punë. Një okay. Apel për një brez të ri që të shkojë dhe të marrë një zanat. Por si dikush që ka bërë lloj-lloj punësh, jo vetëm që kam respekt për ata të rinj që punojnë, por inkurajoj gjithë që përpara se të ndrojnë hënën, mirë është kapin tokën. Okay, dhe të bëjnë ca gjëra toksore që i bëjnë gjithë njerëzit kudo në botë, që arrin gjërave me dhe një minutë gjej. Në panajirin e punës së fundit, po patjetër kishte shumë punë për call center, siç kishte edhe shumë punë për inxhinieri, siç kishte edhe shumë punë për kontabilitet, siç kishte shumë punë për urbanist. Dhe më rezulton që kompanitë që ikën më të mërzitura nga panajiri punës ishin këto lloj kompanish, se nuk gjenin njerëz me këto lloj zanate. Dhe më të gëzuar i kanë ato me call center se gjenin pafund njerëz që kanë mbaruar punë sociale, psikologji, shkenca politike, pafund mira njerëz. Ne kishim Peshkopi, kur u mbyll Universiteti i Peshkopis,
200 veta mbaronin për filozofi, në vit. 200 filozof, ka jo Xhiro për Shkupit, ç'a mund të bëjnë? Dhe sigurisht këta njerëz me drejt thonë, okay, që na mori sa lum qaf, se tani dum punë si filozof, po s'ka punë filozof, kjo është rregull. Gjej, një minutë se s'ke jemi në fund. Kur do të them që unë nuk dua, nuk do doja që mbas 2 vitesh, domethënë të vazhdonim duke u krahasuar me këtë paraardhës, se ky është aq i dobët sa nuk ja vlen fare, pastaj nuk kemi bërë asgjë. Gjej, kur s'ka marrë rionin ty në staf. Jo, nuk më po flasë sinqerisht. Është shumë e matshme puna juaj, në qoftë se pas 2 vitesh, gjimnazi që kam afër shtëpisë nuk do ketë 50 nxënës në klasë, por do ketë 35. Kaq është e matshme fare puna. Megjithatë, unë do doja, ashtu siç i thashë edhe ministri i brendshëm, dhe që realisht unë shoh tani ndryshime, unë policia sot me në krahasim me policinë para 4 viteve është njësoj si këto kompjuterat e sotme me linjotipet e meqense jemi në profesion me linjotipet e 94-shit të zëri popullit. Kështu që ju e keni, po e keni shumë të lehtë, por edhe shumë të vështirë. Jam shumë i ndërgjeshëm për këtë, po jam full këtë betejë për sfida, po të ishte e lehtë, bëja i punë tjetër. Bashkia e Bosonit që nxjerrë një njoftim në vitin 2001. 2% është papunësia në Boston. Këta janë dembelët e qytetit. Sa është përqindja e dembelëve në Shqipëri, zot Velje? Jeni i vetmi me shumë dëshirë kanë dashur ta bëj këtë pyetje. Ne kemi disa kategori, pra kemi njerëz që janë duke kërkuar punë, pra që nuk mund t'i quash dembel, dhe që në mënyrë aktive po kërkojnë punë, por ndoshta s'kan aftësi të duhet të kërkojnë punë. Zyrtarisht në zyrat e punës, dhe kemi një kategori tjetër që kërkon punën ke partia. Dhe ajo që ne rekomandojmë gjithmonë është që shko, po ke i zanat, unë nuk njof njeri me zanat që ri pa punë. Dhe ajo që rekomandojmë gjithmonë është, kjo është arsye pse i zëruam tarifat arsimi e qendrave profesionale dhe ik shkoj merr një kurs. Jo do po duam shtet. Ja, pata edhe unë një takim një ditë ku tha një grua, shko tha se ai kandidati ditë ai morën punë, tha se ishte edhe kofu fushatë e kështu. Po edhe shumë kujt morën punë infermieri, mami. Po ti ke marrë për infermier? Jo, s'ka marrë, tha, po edhe shkoja në punë, po kisha si një mënyrë për të marrë rrogë. Ai thash, po ti shumë voto për kandidatin tjetër. Se unë nuk të kënaq dot. Dhe i kam rezistuar këtij tundimit që kanë tipikisht politikanët që i thonë po çdo njeriu dhe për të kapi vot japin premtimin që si mbajnë dot. Unë nuk kam ndërmend që t'i vëj njeriu si jam ministri shëndetësie, po më vjen mirë që njeriu që s'ka marrë për infermierin nuk mund të ketë një jetë jetën time, të familjes time, të fëmijës nesër, se nuk ndodh kështu. Do unë besoj që kemi një mundësi fantastike të bëjmë shtet, po bëjmë shtet nivel qendror, kemi një mundësi fantastike të bëjmë shtet në nivel të bashkisë. Si bëhet kjo? Duke i rizustu të ndimeve që të vinë nga këta të fortët, jo me betone, jo me ndërtime, me çuditëra të tjera, duke qenë serios, duke premtuar gjëra konkrete që mund të realizohen dhe që e di që i kemi buxhet, se sa qilimi fluturues, se tramin e kudiun, dhe duke aplikuar, dhe tani po e mbyllun me një citim një bashkije tjetër. Po. Ka qenë teoria e, në fakt që më ka impresionuar shumë, po, e menaxhimit të Rudi Giuliani të bashkisë New York, që ai quhet teoria e asnjë xhami të thyrë. Dhe kishim bërë disa studime me sociolog, mori staf sociolog në bashki, sepse një pjesë e sjelljes ishte edhe studim antropologjik, pse njerëzit sillen ndryshe nga gjërat ndryshme. Dhe ai kuptoi që kur çdo rrugë ndriçohet, bie krimi, se njerëzit në dritë nuk kanë efekti i dritës. Dhe teoria e çdo xhami të thyrë thoshte, ata bën një eksperiment në një shkollë në Bronx, vun një kamerë, xhiruan një muaj pa ndërprerje. Dhe një punëtor i bashkisë e filloi eksperimentin, mori një gur dhe theu një xham, u siguruar që të kishte 2-3 të tjerë tashinin. Dhe theu një xham. Kur ata panë që këtij si ndodhi asgjë, ai u sollt si i rastishëm aty. Morën këta i gur se është çik shef kur e bën pau ai xhami. Dhe i këllcitën edhe këta. Dhe pasi e bën me xhirim të shpejt në një muaj, të 200 e ca xhamat e asaj shkolle të madhe, të gjitha ishin të thyer. Pse? Sepse njerëzit panë kur këta se kanë rregullu një, sinjali që ti jep, pra është një sinjal edhe në subkonsciencë, është që aktu që ka okay me e thujë gjamë, së nëthë e gjë. Dhe a i thoshte, sa bët, sa, pa ti të që do të kapësh kriminalin e ti e tira, po sa i mungon një pucet e kapaku, duhet me vënë me i herë. Se sinjali që jep tjerëve është, pas ka fillu sezoni që u vidhë kanë këto kapakë dhe që ka okay. Pra marrin në një farë mënyrë leje që të vazhdojnë të bëjnë këtë sjellje. Kjo ne nga zëri kemi kështu kurikën lajmi si reagon apo jo tani. Dhe ai ishte me parimin, çdo xham që thyet rregullohet më herë, çdo poçë që digjet rregullohet më herë, çdo pucet mbulohet më herë,
që qytetit marri mesajin që ne nuk e tolerojmë as anomalin më të vogël. Kemi arru në fund të emisionit, falenderoj Zoti Veliej për prezencën dhe mendimet që dhatë, të urojë sukses. Ishte knajsi, falenderi gjithë. Falenderi dhe ju kolegë për mendimet dhe pyetjet që bëtë. Të nderuar të leqkus, kjo ishte emisioni im për sot, nesër në orën 13:00 i transmitim. Nga urë lënë qafokur në dhe një.